Mirëmbrëma, mirë se keni ardhur në dritare me Rudinën në News 24. Sonte i ftuar është kryeministri zoti Edi Rama. Zoti Rama, mirë se erdhët. Mirë se gjeta, faleminderit. Do të kem gjithashtu tre kolegë. Do të moderojmë bashkë të debat, është një debat i rëndësishëm për aktualitetin politik në vend. Po prezantoj më njëherë kolegët e grupit Tinse Belliu, është drejtori i News 24 Andi Tela, mirë se erdhe Andi. Është drejtori Panoramës Robert Rakiplari, drejtori i Gazetës Shqiptare Ern Murati. Mirë se keni ardhur. Janë mira pyetjet që kanë ardhur. Kam kontrolluar edhe Facebookun e zotit Edi Rama, Facebookun e News 24, Facebookun dritare.net, janë pafund pyetjet që vijnë. Do të mundohemi të bëjmë të gjitha. Ndërkohë jemi live, Live News 24, live në YouTube, na ndiqni dhe vazhdoni të pyesni. Do të mundohemi të bëjmë gjitha pyetjet. Por ndërkohë, po filloj me një temë e cila më për çudin time kishte shumicën e pyetjeve. Ato kanë të bëjnë me Bastet. Do duhet kisha në ekran një çfarë ka thënë zoti Rama për lojërat e fatit, kryeministri shprehur se do doja ta bëja më parë siç kisha premtuar, por smundja do të se rezistenca ishte e madhe si pasojë koalicionit qeverisës. E di që kam zhgënjur shumë njerëz, por nuk munda dot. Këtë herë mundem. Këtë herë mundeni të mbyllni të gjitha Bastet, të gjitha lotot, të gjitha shtëpitë e Bixhozit, të gjitha gjithçka edhe online, zoti Rama? Kjo ka qenë një përpjekje e nisur më parë, e cila u materializua në një tentativë në parlament për kazinot elektronike. Në atë kohë nuk u diskutua për Bastet fare, po për kazinot elektronike. Dhe dështoj në parlament, pra nuk u bë më njëherë, po u fut në ligj, dhe ligji sot e ka për kazinot elektronike, që deri në 31 vjetor 2018 do mbyllen. Dhe ka pasur disa interpretime për këto, jo do ikin nga qendra, do shkojnë periferi, do mbyllen të gjitha dhe do mund të ketë të tilla vetëm në zona turistike dhe në hotele me 5 yje ose në rezorte me 5 yje. Në zona turistike, jo në qendër Tiranës. Do të thonë do ikin nga Tirana, do shkojnë në Vlorë, do shkojnë në Sarandë. Do ikin kudo, do janë kudo, janë një mortje që është kudo. Janë në çdo pjesë territorit. Do ikin fare, do mbyllen. Më pas ne kemi marr një sër masash dhe faktikisht kompanitë si kompani janë përgjysmuar, përfshirë edhe Bastet. Ndërkohë që të ardhurat janë dyfishuar. Thuajse dyfishuar. Ne sot marrim 54 milion euro nga taksat. Do me thënë ka pas formalizim. Por, nga në tjetër, ka dhe shumë informalitet, ka dhe shumë lum, ka dhe shumë burime kriminale. Financimi të krimit të organizuar. Dhe vendimi është i qartë, do mbyllen të gjitha. Të gjitha. Kjo është pyetja. Tani është bërë një diskutim. Jo monopoli online. Po monopolizohen, nuk po mbyllen, është pyetja. Unë kam bërë një sqarim në prononcimin tim kur e lajmërova këtë nismë të qeverisë, sepse bëm projekt ligjin që është në parlament, që deri në 31 vjetor ne do punojmë, kuptohet 31 vjetor është afati i fundit, po besoj që do të jemi më parë për regjimin e ri të online, sepse online është gjëja e komplikuar për shkak se sot dhe gjithmonë në nga Shqipëria ka mundësi të luash të vësh bastë online në shumë online nuk do mbyllet. Në shumë drejtime. Edhe një herë. Kë? S'ka se si të mbyllet. Jo, jo. Ne po kemi ngritur një grup pune që po merret me online-in për të kuptuar drejt se për ne është një eksperiencë e re, me thënë drejt, nuk është se ka shumë vite. Për të kuptuar të gjithë elementet. Por një gjë është e sigurt, në 31 vjetor do mbyllen të gjitha, përfshirë edhe ky, më thonjza, monopol online. Dhe për sa i përket online-it, mbi bazën e studimit që do bëhet, nëse do të ketë një vendim që do të lejohet në një fazë tjetër, jo me një herë mbas mbylljes, atëherë kjo do të jetë vetëm po qëse ne kemi një kuadër regulator strikt dhe me një gardë hapur për të pasur konkurrencë në këtë treg. Se ky është një treg, nuk është një
Dhe këtu ka një gjë, se kam parë shumë përpjekje, që janë përpjekje që do intensifikohen për të ndaluar këtë iniciativë. Keni parasysh që ne po i heqim miliarda nga duart krimit të organizuar. Edhe buxheti shtetit. Tu fillon biseda. Nuk është çështja informaliteti. Krimit të organizuar. Po i heqim miliarda. Ka një pikë. Jo, kompanitë e bastë janë... Janë krimit organizuar. Janë një pjesë kompani normale, një pjesë janë kompani pas cilave fshihet një segment i krimit organizuar. Dhe po i heqim miliarda. Do me thënë, ne kalkulojmë 700-800 milion euro në vit që merren nga arka e familjeve dhe shkojnë hidhe në lumë dhe në lumë. Dhe që do të shkojnë për një konsum të shëndetshëm për familjen, se nuk do ketë më mundësi për të bërë gjërat. Ndërsa tek online ka një gjë, që online nuk është një aktivitet që mund ta bëj kushdo, se kam parë edhe këto që në çdo pikë, në çdo klub, jo, s'është kështu. Online sot, gjithsekush, unë merrem me basë, por gjithsekush mund të lozi nga celulari, duke ju drejtuar një sajti huaj. Por duhet kartë identiteti, duhet kartë krediti, bankar, dhe nga pikpamja e transparencës së fondeve, pra fondet vinë vetëm nga banka, nuk vinë dot nga xhepat dhe nga trustat, dhe taksimi, se ne kemi taksim për kompaninë, kemi taksim për lojtarin fitus, gjë që sot është e pamundur të mblidhet, taksimi për lojtarin fitus është i garantuar. Kjo është online, dhe nëse marrim masën, llogaria është që më shumë se 95% e atyre që sot luajnë, nuk do mund do të luajnë. Një që zotin Rama, e di se tregojnë... Por që ta kemë shumë të qartë dhe shumë të prerë që mos duket si ku po i hedhë ujë diskutimin, në datën 1 janar, do të mbyllen bastet, do të mbyllen kazinot elektronike, do të mbyllen edhe online. Atëre, të gjitha pyetjet unë kam, vetëm një sekondë kam për Basta Arena. Dhe ndërkohë po punojmë paralelisht, dhe prandaj thash, tek online është një botë në vetë, nuk është kaq kollaj, po punojmë paralelisht për të mbyllur online-et e huaja. Po. Online-et shqiptare. Për më lejuar që të ketë akses. Rimpakte online-et shqiptare? Ju pritët, ju e nisët në... Kjo është i debat për falë, të mbërin në rrë e Turqia. Teknikisht, kjo është e mundur. Pra ndaj thash që kjo është i debat që duhet bërë. Pra unë për ju them që i gjithë kjo sforco për thënë që kjo është një manovër për të mbyllur këtë që të mbledhi monopol, se monopolin e ka vllaj, monopolin e ka kryer. Po, e ka Olsi Rama, këtë thonë. Po, patjetër, pra, që ditërisht nuk e ka Taulanti, është komplet një përpjekje për t'i hedhur balt kësaj mase, që është një masë shumë shëndetë. Vangjush Dako, Olsi Rama, ishte një emra që përmendesh në komba Basta Arenës. Tani, po bënda, po sjell Kazanin këtu. Po, tani... Facebookun? Po, Facebooku që është? Pytje. Kazanin më i madh që ekziston. Ju këtë një përgjigje. Dhe prandaj them që si do qoftë, nëse do ketë një hapje për online, do të bëhet në një fazë të dytë. Në datën 1 janar do mbyllen të tëra. Dakor, pra. Do të thonë, ju keni nga viti 2016 që është bërë ligji, i dhatë kod gjithë kazinove që të shpërngulen nga qytetet nëpër qendrat e përcaktuara. Përfshi dhe krimin e organizuar, meqense një pjesë janë të patjetër. Ndërkohë që para të sa ditësh u ngritët mëngjes edhe thatë, unë sot do vendos që të mbyll dhe të gjithë pikat e bastit. Se ky ishte njoftimi që u mor nga mbledhja e qeverisë. Nuk ishte asgjë e thënë para praktikisht, asgjë e hedhur në debat, dhe thatë që nga 1 janari nuk do ketë më pika bastesh. Në parim, besoj se shumica e njerëzve janë dakord, sepse kanë probleme familjare, ka humbje parash, në të thash. Por, pjesa që na intereson edhe publikut, është ajo që përflitet bollshëm në treg. Pra, po mbyllim kompanitë e lojrave poshtë pallateve, poshtë dyqaneve, dhe mbetet një kompani online, e cila është e vetmja kompani që ka një licencë për të ushtruar këtë aktivitet në Shqipëri. Po pse bëjmë prap këtë debat, për cilët unë dash përgjigje? Sepse ju i leni 2 muaj ko vetëm për të mbyllur gjithë këtë aktivitet, i lojrave të fatit dhe të bastit në tregun shqiptar, ndërkohë që kazinave i ratë 2 vjetë për të përgatitur shpërngulje. Ka rëndësi sepse në një treg normal, ku ka një ligj normal që funksionon, ligji për cilin bëjmë fjalë lojrave të fatit, parashikonte ca rregulla, disa kritere.
Në një moment që shteti nuk është në gjendje ta zbatojë këtë ligj, atëherë vjen ky vendim drastik. Pra ne nuk kemi në gjendje që t'i kontrollojmë Bastet, nuk kemi në gjendje që të kontrollojmë nëse shkon 21 vjeçar e poshtë nëpër pikat e Basteve, nuk kemi në gjendje të kontrollojmë nëse këta 21 vjeçar punojnë apo s'punojnë nëpër pikat e Basteve dhe duke mos pasur mekanizma për ta kontrolluar tregun, atëherë marrin vendimin drastik për ta mbyllur tregun. Nuk është kështu. Sepse kjo pa diskutim që nga një anari e tutje, të gjithë ata që kanë dëshirë dhe mbasat dhe s'do kenë më mundësinë ta vonojnë lajm, do gjenë në rrugë të tjera të palishme për ta ushtruar aktivitetin, dhe ata që e kanë mikrob bigjozin, do shkojnë të vonë paratë të tyre mbasë siç kanë vonë para 90-s. Dakord. Dakord. Tashi, s'pari herë që ne nuk arritëm dot ta bëjmë në 2016-ën. Me njëherë, sepse dhe në 2016-ën, masa ishte e aty për atyshme, nuk ishte... Kryeministre, pse nuk u bën 2016-ën? Sepse nuk arritëm dot të kemi majorancë për ta bërë. Nuk patëm dot majorancë. Pra ishte gjësia? Tani, këtë e thua ti, unë se thash. Jo, e tha, zotë Rama, dhe ju keni thash. Nuk patëm dot majorancë. Koalicioni, thonë. Po, koalicioni qeverisës. Mandatin e parë, gjatë mandatit koalicionit, nuk patëm majorancë. Pashumë asë kërësë. Sepse këto janë, këto po ju them dhe herë tjetër, kjo është një industri shumë miliardshë, me influencë shumë të madhe edhe në media, edhe te ju, jo këtu personalisht, po edhe në media, me influencë shumë të madhe. Si gjithë botën? Po pra, dakord. Unë s'po them gjë. Po, bën publicitet në media, është normale që ka. Unë e di që edhe ju si në gjithë botën jeni, po them thjesht që ka influencë shumë të madhe, hedhë shumë para, lobon mbi deputetët, lobon mbi mediat, tani që kemi dhe këtë epokën e shpifjes, financon shpifje pa fund, si që është shpifja e monopolit, ku është vllai, ku është ky, ku është ai, që s'ka lidhje fare, një gënjeshtër me bisht, dhe ushty, pasi nuk patëm dot votat. Unë kam qenë kundër dhe ka qenë vetëm një rast që kam pasur debate të brendshme kundër, nuk ndodh. Po, po njëkohësisht ligji nuk ka funksionuar. M'fal, lutem. Dhe nga vendosim rregullin këtu tani, ta vëmë rregullin. Jo, bëjmë edhe një gjë, rrim tek çfarë do ndodhi, rrim tek çfarë do ndodhi, se un pyetit i kam. A do funksionojë lotaria kombëtare? Jo, lutem, se nuk a do ri Bast Arena, gjithmonë pyesin për çfarë do ndodhi, jo çfarë iku. Tani, jepni kohë, më thoni mua sa gjithkohon e mundshme për të kuptuar. Gënjen ky njeriu që thotë nga 1 janari 2019 do pushojnë të funksionojnë gjithë kazinot elektronike dhe pikat e baseve loto, përveç atyre online. Bast Arena, si e vetëm një kompani e licensuar, nuk preke në këtë ndryshime ligjore. Gënjen? Është një pjesë e gjithë kësaj farse që është organizuar për të frenuar këtë iniciativë. Do ndodhi? Ky ka të drejtë, është faqe zyrtare ky. Unë e kam thënë, e thash që në momentin e parë vetë, tani pse i riktheheni prapë kësaj, unë nuk e di. Këtu duhet vendosim thjesht një rregull. Koha e pyetjes, e komentit dhe koha e përgjigjes, që mos ndërpresim minoritetin se unë nuk mund të, ja. Urdo, fol, e u përndërpres unë, vendosim një regull. Regullat i bënë moderatorin një studio, Zërama. Vendosim një regull. A, 25 minuta e flisni ju, dhe s'kem brakon për unë jam, unë pytje për i përgjigjim. Oke, mund t'a për pytje? Po t'i përgjigjim kolegot, apo s'ka problem? Po, pa tjede. Urdo. Do përgjigjeni? S'ka problem. Që të mos e argjojnë kohën, se vërtet, e di, janë qindra mira pytje, fokusuar në kazinon basmeje. Ju keni dhe gjithë, s'keni respektat për njëri tjetërin, mirë për të stuari. Ajo që ishte rëndësishme të këpytja, ishte që kjo bëhet se s'ka shtetë që të kontroloj, apo kjo është një mas që bëhet për të bërë një spostim masiv të paras nga Bastet në ekonomi për familjet. Dhe nëse do ishte kështu që ne e bëjmë të se s'kontrollojmë dot, atëre, letë shikojmë si e kanë vënde shumë më të zhvilluar dhe shumë më të forta se ne. Kanë monopole shtetërore, kanë kuadrë regulatorë shumë fort, se kanë fare. Shko vërë bastë në New York, i këvërë New York, New York. Me që përmëndi... Një Itali dhe Ngreqi, mund dhësh bastë. Me që përmëndi Erdogani Rakiplari, shko të Trumpi edhe vërbast po deshe në New York. Që kjo
është mas për ne kemi punuar për këtë, është e vërtet që nxorëm më një herë, por kemi punuar disa muaj me një grup shumë ngushtë dhe e kemi bërë një grup shumë ngushtë një studim ekonomik dhe social për këtë, sepse nëse do ta kishim hapur më parë, do të kishim pasur 3 muaj më shpejt baltën që kemi filluar të marrim dhe do ta marrim dhe më keq. Unë jam shumë i përgatitur se çfarë mund të marrim ne nga kjo histori. Një sekond vetëm, kam Erlin që sepse dhe nga burgu, orkestrohet pa diskutim. Kjo lloj, po ne nuk kemi që të jemi të qartë dhe që ta dëgjojnë të gjithë edhe herë tjetër. Në 31 janar mbyllen të tëra. Mbyllen kazinot, mbyllen bastet, mbyllet online-i që është këtu. Ndërkohë po punojmë dhe se kësë mund të them sot se nuk e di a do të realizojmë dot, që të mbyllim edhe online-et që janë jashtë. Pa diskutim. Dakor? Edhe në 29-ën, edhe 29-ën u mbyll Chelsea alkolit në SBA, po të nesërmen nisi kontrabanda. Ai nesër sot nuk e di akoma se po punojnë. A do jetë palishme motivi vendimtar? Baste në te trotuar, te bordura para Hotel Dajtit. S'të kontrolloj dot. Vjeshin në kohën e verit. Kur shumë mbyll atje? Edhe këtu s'është çështje. Ky është problemi, mos bëhet. Po të lutem, okay. Mos bëhet. Po tani të lutem. Ja, andi të lutem, erli po. Vetëm mos mika lot ose dua ta mbyll këtë pjesë. Do më është çfarë them, është një soj tani si të krahasosh, një flotë të tërë ndet që vret peshk me dinamit, me kalamajt që shkojnë kapin peshk me kavanoza ke liçeni. Tani do ketë nga ata, do shkojnë me i grep, me i kavanoz, dhe do në një manjak do shkoj të hedhi dhe në një rjet. Nu ne po mbysim një flot të tërë kriminale që shkatroj të millet. Jeni në vitin e 5 të pushtetit, kujtoj që në vitin 2013, gjatë fushatës elektorale, ju premtuat për paka shumë, këtë që po premtoni. Jo, është pa vërtet. Unë nuk e kam premtuar. Jo, është pa vërtet. Nuk keni premtuar mbylljen, por keni premtuar që do ta godisni këtë sektor. Është pa vërtet. Jo, lutem, duhet keni dhënë respekt për neve, paktën prisni pyetjen. Faktën për sin pyetën. Fakte, jo, patjetër. Ju keni thënë nuk kam përmendur, ta them unë. Nuk e kam përmendur në fushatën. Do ta kurrësh pra. Jo, është shumë e rëndësishme se ku ju jo se kam, s'kam marr fare me basket. Ajo fare. Edhe unë të sfidoj. E ke pasur aksion fundi i marrëzis, kur ke ardhur në pushtet, kur keni ardhur në pushtet. A kam mundësi ta bëj pyetjen dhe se dini çfarë do pyes fare? Pyetë ta bësh, po jo mbi bazën e një. Mirë, kur mbaron ju? Mbi bazën e një prezumimi. Kjo është një gënjeshtër. Unë nuk e caktoni ju, është gënjeshtër apo jo? Është gënjeshtër se kam absolutisht pra. Keni shikoj tani, keni bër operacionin fundi, a mund ta bëj pyetjen apo se ka kaluar gjysmëmorë emision dhe nuk kam thënë një fjali deri në fund. Unë jam i durueshëm, por ju bëhet pyetje. Ju ftoj, jo, absolutisht, po. Tani këtë lëri asaj, madh ajo po. Ti je i durueshëm, edhe unë dua të bëj një pyetje, a jeni i durueshëm për ta pa gënjeshtra si prezumim. Atë keni nisur aksionin çdo gënjeshtër unë se duroj dot do ta godas kudo që të ndali. E kam ndarë mendjen gënjeshtra dhe shpifjet unë do t'i luftoj. Me aq sa të kem fuqi, dhëm për dhëm me ju, me politikanët, me të gjithë. Shumë mirë. Urdo. Mbaruat, mund të them, atëherë keni nisur aksionin fundi i madhës dhe keni premtuar që do ta godisni pra këtë sektor. Ndërkohë, në 5 vite që keni qenë pushtet, se ju nuk mund të vini këtu dhe të sillni si një politikan që ka qëndruar në opozitë dhe tani do vinë pushtet dhe do bëj këtë gjë. Giro është rritur nga 9 miliard lek në vitin 2012 në 15 miliard lek të reja në vitin 2017. Pra giro e këtij sektori, bastet, lotot, kazinot. Nga 900 pika ka shkuar në 4000 pika, loto sportive dhe kazino. Në një raport të kontrollit të lartë të shtetit, thuhet se Agjencia e Organizimit të Lojrave të Fatit ka dështuar për të goditur informalitetin në këtë sektor. Në 90% të rasteve që janë identifikuar baste, po themi, ose loto, ose kazino informale, kjo agjenci nuk ka vepruar. Dhe kjo i ka sjell shtetit një dëm. Kjo është e kontrollit të lartë shtetit. Është raport. Ka verifikuar në teren kontrollit të lartë. Është raport. Unë citoj raportin. Ju mund ta kontestoni. Patjetër. Dhe kjo i ka sjell shtetit një dëm prej 50 miliard lek të reja dëm. Ky informalitet që nuk është goditur nga agjencia. Tani, si konkluzion, duke qenë se ky biznes ka lulëzuar, a mund të themi që operacioni fundi i marrëzis ka dështuar dhe qeveria ka dështuar paktën deri tani për ta frenuar këtë fenomen negativ, këtë plagë sociale në Shqipëri? Domethënë edhe unë i bashkohem, besoj kolegëve ose gjithë njerëzve tjerë, është pozitive që bastet sportive dhe loto do
do mbyllen, besoj që është një plagë sociale, por a mund të themi që në 5 vite që ju keni qenë pushtet, ju keni dështuar ta frenoni këtë fenomen? Ju mund thoni shumë më tepër se kaq, po un kam bindjen që ne jo vetëm nuk kemi dështuar, po përkundrazi, kemi vendosur goxha rregull në një fush ku e thash vetë paraprakisht, e kam thënë më parë, ka shumë llum dhe ka shumë informalitet ende. Po kemi ndosë goxha rregull dhe këto të gjitha i rrëzon vetëm një fakt. Një fakt. Ato që thoni ju u rrit u bë. Një fakt. Jo si them unë, i thon raportin e institucioneve. Dakor, pra, okay. Unë e kontestoj atë raport. Okay. Se dhe po jap një shifër dhe këtë shifër juve merrni, verifikoni nëse unë po themi shifër të pavërtet, sfidoni. Shifra është kjo. Kompanitë që merren me këtë punë janë përgjysmuar dhe parat që merr shteti nga kjo punë janë dyfishuar. Kompanitë janë përgjysmuar, por fishat e basteve janë katërfishuar, zoti Rama. Edhe ato as nuk u zbatuan. Edhe nuk kanë qenë afër spitaleve, edhe një herë tjetër, shkollave, më afër se 100 metra nga njëra tjetra. Të lutem, edhe një herë tjetër. Pra kompanitë, se kjo punë shifrave është varet si interpreton kompanitë, mund të jenë përgjysmuar, por pikat e basteve janë katërfishuar. Edhe një herë tjetër. Dhe ky është të lutem edhe një herë tjetër. Kësaj shifre nuk dua t'i jap përgjigje as kështu as ashtu sepse nuk e njoh këtë shifër, por po ju them edhe një herë tjetër që tatimet ka dalë. Po ju them edhe një herë, nuk e njoh. Mund të jetë vërtet. Po ju them edhe një herë tjetër që ka shumë më tepër formalizim se ç'kishte, s'kishte fare dhe ka dy fish të ardhura nga taksat. Pra, që thua është ashi... Zotë Jan, po flasim për kumarin si plak sociale. Po ma problem të një. Katër fishimi pikave. Ime... Po mi, a mund të themi që katër fishimi pikave është fenomen negativ ose pozitiv? Jo. Pra 4.000 pika në gjithë Shqipërinë deri sot. Që ushtuan do me thënë gjetën teren. Që gjetën teren do me thënë ka pasur okejnë. Edhe një herë tjetër. Në bazën, edhe një herë tjetër. O, zotë rritë, lutëm. Në bazën e legislacionit në fuqi, pyetja është shumë e thjeshtë. Me bastet njëherë nuk kemi marrë me bastet fare atëherë. Asnjëherë nuk ka qenë në pyetje të godasim bastet. Asnjëherë. Ka qenë kazinot elektronike. Pra ju mendroni që është sukses dy fishimi të ardhur apo jo? A mund të Jo, po pyet. Po përdesa po mbyllen, domethënë nuk i do këto të ardhura. Ikim jo. Nga ky jo, moment. Jo, nëse është sukses dy fishimi të ardhur. Sepse po e mbyll, nuk e do këto të ardhur. Le të dyfishojmë le të dyfishojmë pikat e basteve. Edhe një herë, mos që të mbushë markën e shtetit. Un po flas për kazinot dhe po flas për kumarin si plagë sociale. Nuk po them që është zbrazuar ka shteti. Kurse un po flas për një të drejtë elementare të njerëzit, mos më ndërprit. Të mbaroj përgjigjen, bëre pyetjen të tjera. Jo, edhe ju më ndërpret disa herë, kështu që jemi të lutem, do të thonë se është po në këtë studio, ju më ndërpret. Besoj unë, besoj unë. Unë nuk të ndërpreva përveç se për të thënë mos vendos komentin mbi një gënjeshtër. Ju lutem, mos ju mbasim kohë atyre që pyesin për vendet e punës. Më lër të jap përgjigjen, nëse nuk do përgjigjen, s'ta jap. Jo, po dëgjoj, si do. Erli, të lutem, dua të ikë kësaj se disa, më po të them janë mira pyetje që pyesin për vendet e punës. Ju duhet të hiqni dorë si kategori. Çiko, këtë studio unë besoj që moderon Rudina. Që bëri ju nuk ndodh në asnjë kryeminist, unë besoj që këtë gazetar marrin kryeministrin, marrin një autoritet shtetëror për intervistë dhe bëjnë debate dhe ndërpresin fjalën, kjo nuk ndodh. Juve keni gjithë kohën tuaj të bëni komentin. Bëni dhe pyetjen dhe mlini mua të japë përgjigje. Dhe nuk kemi ju që ndërprisni fjalën time. Mos më merrni kohën, sepse ka njerëz që kanë interes për zonën. Ju keni kaluar çdo cak në të gjitha këto studio në mënyrë që të trajtoni unë në shifra thash, nuk keni pse nxehur cak. Ikim në debatin, trajtoni shifrat tuaj dhe mos më thuaj zoti Rama, je zonja shtëpistu vë rregull për ta burra. Këta burra, nëse dëgjojnë mua, dëgjojnë ty të pak. Do më dëgjojnë patjetër sepse tani nuk është interesi im edhe i emisionit. Është janë 10.000 njerëz që do ngelen pa punë. Apo po pyesin tani, ç'a do bëhet me mua? Po ja përgjigje, mlihet ja përgjigje. Okej, po. Unë po t'i jap përgjigje pyetjes së bëri pyetje. Vetëm mos e kthejmë në debat se duat ikit te punësimi. E thash në fillim, po e përsëris prapë edhe një herë tjetër. E thash që në këtë sektor kemi bërë shumë për formalizimin, kemi bërë shumë goditje për informalitetin, por e thash ka shumë llum akoma. Dhe ndalimi i basteve për para 2 vjetë kur bë diskutimi nuk ka qenë fare, nuk kishte fare temë baste. Të kujtohet. Bastet kanë hyrë më pas si një shqetësim, pikërisht sepse filluan të lulzojnë dhe u bë ndodhën dy gjëra. Spari ata që ishin përqendruar në kazinot, duke pas parasysh që kjo ishte një
në gramat e fundit, filluan të spostohen dhe bastet, së dyti filloi të hynte edhe më fort krimi organizuar në baste. Kështu që tani jemi në kushtet, kur kemi mundësin të sfidojmë gjithë të lumë me një maxhorancë që shpresoj dhe një fund do të qëndroj solide, sepse presionat dhe jenë shumë dha duke u rritur, ofertat do të jenë duke u rritur, juve nëse s'keni pasur, janë i bindu do keni oferta që të vini këtu të bëni debate kundër kësaj, pastaj disa do i bëjnë, disa s'do i bëjnë, Balta në për Facebook do shkoj duke u shtuar, dhe unë jam tu thjesht për të thënë, nuk kam asnjë lloj diferencimi, as kazino, as baste në rrugë, as baste në kompjuter, as gjë. Dhe sqaroj për online-in, datën 1 për këtë dhe monopolin e famshëm, datën 1 janar është njësoj si për gjithë tjerët. Mbyllat, edhe ai. Ndërkohë që po punojmë, e kam thënë që ditën e parë, se çfarë do bëjmë online-in në të ardhmen. Dhe në vende turistike në të ardhmen. Po studiojmë, atë që thash, që a mundemi ne të blokojmë online-in edhe ato që janë jashtë. Do të sajtë të shkojnë losin në Hong Kong, në Kine, ku di unë, si i Kanada. Vetëm mos u kthemi dhe njërë, vetëm shumë pro, por nuk na duket normale mënyra e marrjes vendimit, shpejt, për dy muaj, që duk si kur erdhim bas vrasjes të blok. Logarit 4.000 pika, 4.000 dyqane, 4.000 punonjës. Për këtë, për të marrë vendime ndryshe, do të meni votat edhe të meni vendimet. Jo, nuk bëhet fjalë thjesht për vota, po ne kemi informacionin. Vendimet i marrim ne, në fund. U duk sikur ky vendim erdhi për shkak ishte për shkak të një vrasje në blok. Mbretin mëngjes dhe mori vendimin në drek edhe e buri publik. Ne për këtë po themi. Unë bëra publik një vendim qeverie për cilin kemi punuar disa muaj. Kemi bërë një studim ekonomik dhe social të gjithë kësaj situate, përfshirë dhe të gjithë bashkëpunimin me forcën e ligjit, forca e ligjit është operacioni. Kishte lidhje me vrasjen në blok vendimi special policor, apo thjesht u shfaq? Ka lidhje fare, i cili ka qenë pjesë e kësaj. Dhe goditja është bërë blitz në kuptimin publik, sepse po ta hapnim 3 muaj përpara dhe thoshim si mendoni, do kishim baltën dhe shpifjet. 71 votat aty i ke, nuk të lëvizin. Do vazhdoj me bastet apo të sa ka punësi. Qo sa ata dalin të ndër pasaj. Bartën duhe pasaj e mbandi, s'ka problem. Se qa s'ken djuar dhe djuar gjithë. Tu s'ka balt, tu gjithon bravo. Sa i përket i aspo dhe prinjën. Kjo që është e bënd të përvlajnë qa është kjo, apo kjo është kjo është kjo është thonë dhe përparë, nuk po thua të ashtë. Kjo ka ko që thua. Do më në diskutim. Se u tha dhe njerë thua ti e mbandi. Jo, po është e vetë një kompani që ka licencë, as kusht tjetër s'ka licencë. Po pra, po dhe kjo, qëllire ka kjo? Pse bë ka mund këtë për këtë dhe pse këtu pas ka diçka dhe pse këto shpifje të ndyra kthehen në pyetje, sepse ne këtu në këtë vend, fal jush mediave në radh parë, që sepse normalisht juve pasqyroni burimin kryesor që është opozita e sotme, i kemi vënë shkelmin të drejtës romake. Këtu ka marrë fund e drejta romake që barra e provës për akuzën i takon akuzusit. Si takon të akuzuarit, këtu ka ardhë dita të trasin në studio dhe thonë, pse ta përmëndin dy emrin në telefon? Ku i keni pari këto? Sot në Francë bëjë një debat. Edhe një mjek i famshëm, doli Francë dyshim duke, doli drejtori Francë dyshim, tha nuk është i mirë pritur në debat, sepse kështë e bërë një artikull, ku i kështë shprerur me tonet larta ndaj presidentit Republikës Franceze për një temë ditës. Nuk është i pritur në këtë debat, sepse gjakë nxehtësia e ti nuk mund të transferohet në ekranin e publikut. Qetësohu i thamë, dhe pasë të lexoje çka kishte shkruar ai. Po në Francë shteti kontrollon bastet. Po në Francë ka nuk ishte media, s'u flas për emrin e zotit Evllajtu, emrin e Evllajtu. Kontrollon bastet. Patjetër po. Gjeta në fort shteti është pa kontroll. Është forca e shtetit. Po tu sfida më e madhe është kontrollojmë gjuhën. Atëre. Domethënë kontrollojmë kur flasim, kur akuzojmë, kur shpifim, kur i themi tjetrit pse ta përmendin ty emrin telefon, po pse del ti emri jot? Ministër, a mund ta pyes pak? Edi pse e përmenda un, e mora akuzimin të përmend për shembull emrin e zotit Dako, që e solla. Po lëre të përmend. Jo, se ishte emri. Për shkak të autobusave të Durrësit, të mbushura me reklama Bixhozi. Mua më ka bër, mua personalisht më ka bër një habit madhe. Mos ju vjen zor që bëni këto. Të më vi mua zor apo ti që mbushi i bllokoi dritaret e Durrësit. Po mirë, është turp, është turp, është sinqerisht. Po çu bëkan këto pa leje? Dikush jep leje? Ja ta them unë. Prandaj kryhet perceptimi. Ja ta them unë se çfarë turpi është për shembull në rastin konkret kjo që thoni ju. Autobusat
janë linja private. Private. Kontrollohen nga bashkia. Dhe nuk kontrollohen nga bashkia. Bashkia kontrollon shërbimin. Të gjitha autobuzat në Shqipëri, në Tiranë, autobuzat kanë supervisor reklamë. Reklamat që bëjnë autobuzat nuk i kontrollon bashkia. Nuk shkojnë të pyesin bashkinë çfarë reklame do bëjnë. Dhe në fund fare, një gazetar nuk vjen në studio këtu, ti marr i pen gjithë teleshikuesit me një hamendje që është jo, një hamendje, fal. Nuk është hamendje se i kanë parë dhe i kanë botuar. Po, i ke parë, i ke parë. I kanë bërë live. Atëre, i kanë bërë live. Nuk është hamendje. Një minutë më, përmend një emrin e një njeriu. Që shkretari i bashkisë të Durrësit. Po, që përmendësh njeriu, duhet të kesh fakte. Dhe mbasi i ke parë autobuzët, dhe mbasi të ka bërë përshtypje. Dhe e bëra live dhe u hoqën dënesmen. Në presë me ti tani. Mund të flas unë apo s'mund të flas? Pasi i ke parë autobuzat dhe të ka bërë përshtypje, atëre, gjëja që do të bësh, duhet të bësh investigimin dhe thuash kush i ka autobuzat, si merren reklamat, me kë kanë lidhje etj etj, dhe jo për çdo gjë bjeri kokës kujt të shkon në mend se unë i pash ato, kalova atje dhe më bën përshtypje. Jo, jo, i fotografova. Ku isha aty? Unë isha në Durrës. Me që isha në Durrës, unë kush e ka fajin? Dako. Patjetër. Dako, ma përgjithësi qytetar i parë dhe të nesmen janë hequr. Është ofenduese për profesionin tuaj që ju të flisni me hamendje dhe të flisni të merrni njerëz në përgoj ju. Jo, jo, është ofenduese për qytetarin që dritaret e autobuzëve të tij të bllokohen me lëra bigjoze. Nuk po të them, këtë nuk po diskutojmë, na është asësh. Kjo është temë tjetër. Reklamat e Bigjozit i keni në të gjitha sajtet, edhe të News 24, i kishit, edhe të News 24-s, edhe të drejtit dhe të gjithë. Kjo nuk është as i morale, as e ndaluar. Po është njëri që ndaloi deri në moment. Po pra, ndodhi një vrasje në bllok. Nuk është as i morale, as e ndaluar, as gjë po të them. Tani çfarë po më thot? Të bëri përshtypje, okay, do të dalësh luftosh kundër kësaj, lufto, po mos akuzo njerëz pa lidhje fare. Se me që ishte atje, kush ishte këtu, ishte ai. Atë, kjo është çmenduria që po fusni në çdo shtëpi. I themi fëmijëve tan, mos gjinje, mos bërtit, mos ju kthej shokut me kështu, mos ashtu, dhe në studio televizive ne, edhe studio televizive këtu ndodhen nga politika që sjell mallin dhe pastaj juve tregtoni të gjitha veset dhe të gjitha ato të cilat ne nuk duam të shohim këtë fëmijë. Mirë, fal. Dhe ata që na shohin, okay. Se tu ka një problem këtu ministër që në vend që të bëhet, në vend që ti bëhet gjyqi ose në vend që ti bëhet jap llogari, në që ti jap llogari qeverisja përpara publikut, qeverisja, kryeministri domethënë na akuzon dhe bëhet ata akuzues. Ti jap llogari. Bëra një koment, lutem. Çfarë të dëshirosh? Më bëj pyetje për çfarë dëshiron. Ke lejuar paratë krimit të organizuar. Ka llogarisë bëhet kudo mbo. Më lejohet një koment. Lutem. Nuk bëjnë, nuk kërkojnë llogari gazetarët amerikanë në Francë. Po unë pa diskutim, kam parë, kur, ku keni qenë në opozitë, kjo është problemi i sjelljes, ky është problemi i sjelljes së politikanëve në pushtet, dhe sepse ju keni qenë në opozitë, ta shpjegoj pra, më lejo, sepse unë, për të sa bëjmë një marveshje fjale, pra, kjo është problemi i sjelljes politikanëve në pushtet, sepse kur ishtë ju në opozitë, deputetët tuaj dhe ju jeni hedhur në gjyq pa fundësisht herë dhe gjykatat vazhdimisht ju kanë dënuar deputetët tuaj në opozitë. Dhe ju vetë atyre kur ishit në opozitë thoshit që këtu problem na qenë nga opozita. Pra edhe në këtë, edhe në mediat opozita. Tani jeni në pushtet dhe thjesht kanë ndryruar rolet personi tjetër dhe ju thoni që fajin e keni ju, shpifje, gjithë shpifje dhe do ta çojmë politikën të bëhet në padi sot, padi nesër, dhe do të çojmë politikën të bëhet në dyert e gjykatave, të atyre gjykatave që ju deri para pak kohësh keni thënë që janë lumi i Shqipërisë, janë skandal, është problemi i madh i Shqipërisë. Pra këto që ishin këta gjykatës që se kanë kaluar akoma vettingun, këta u ta zgjidhin problemin e të folurës edhe të etikës fjalës në Shqipëri? Më shpjegoj pak këtë. Okej. Okay. Mbarova. Mbarova. Pari një herë un nuk pretendoj dhe as mund ta pretendoj që ne në opozitë kemi bërë asgjë të ngjashme me këtë formë. Po kur nuk kemi bërë as në sasi, as në mënyrë, as në qasje këto që bëhen sot. Këto janë kriminale. Këto nuk janë kriminale. Kanë dënuar deputetët tuaj për shpifje. Mund të ndërpret për. Po fal, po jam po ja po. E lëm që ta mbaroj se unë dua të ikë nga ky moment. Me si po pres të bëj pyetje për këta njerëz që do dalin këto që po pyesin për vete. Po janë punësuar, janë mbi 10.000 dhe duan dinë çfarë do bëhet me ta, se nuk i ka kënaqur përgjigja e zotit Ameta që thotë do rikualifikohen. Dua të pyes kryeministrin. E mbyllim me këtë pjesë të pyes për ta. Okej. Po. Se secili këtu bën pyetjen e vet, ju jepni përgjigje për të gjithë. Mos më prit lutem. Le ta mbaroj pastaj. Pra, spari kjo, studi nuk është e vërtetë
që ne kemi, na kanë quar në përgjyqje dhe kemi humbur gjyqje mbas gjyqje, mbas gjyqje, nuk është e vërtetë as kjo. Dhe së treti, patjetër ti kërkosh llogari qeverisë, nuk diskutohet. Po ti kërkosh llogari qeverisë për qeverisjen, për gjërat që i interesojnë njerëzve. Nuk është ti kërkosh llogari qeverisë të shpifësh. Kjo s'është kërkosh llogari, kjo është kjo quhet shpifje. Jam dakord. Dhe sot për më tepër këtë problem e ka gjithë bota. Shikoja sot, shikoja debatin në Australi. E di ku ka vaj debatin në Australi? Të dënohet like dhe share të gjuhës urrëties dhe të shpifjes. Pra deri këtu ka shkuar. Të dënojnë ata që i bëjnë share një posti që ka urrëtie ose që është shpifje. Të dënohen ata që i bëjnë like. Australia, po të them, që është demokraci e madhe. Dipo, nuk është kështu, nuk është kjo. Jo për qeverinë, por për zyrtarin. Jo, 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 të lutem. Nuk është kjo, okay. Më ik, Rakiblar. Pushtet që paguan nga taksat tona, nuk është ka gjë. Zyrtari, Rakiblar. Un zyrtarin pushtet duroj, nuk ka shkruar raport. Rakiblar, un jam babai i një djali 4 vjeç. Një djalë më është bërë 30 vjeç dhe që fëmi ka dëgjuar të gjithë llumin. Ai ka hyrë politikë. Mos më ndërprit, lutem shumë. Mos më ndërprit, lutem shumë. Unë i kam hyrë politikës siç kemi atë punë, por unë s'i kam borxh askujt që edhe një fëmijë tjetër të rritet në terrorin e shpivjeve, të akuzave, të kriminalizimit. Po si babai, do më këto, lëre, mos më ndërprit. Mos më ndërprit, po të them edhe tjetër. Shumë e thjeshtë. Mos më ndërprit, po të shpjegoj unë ty që më thua je zyrtari i lartë, më jo, zyrtari i lartë jam sot se jam nesër. Unë jam babai i një djali 4 vjeç. Djali tjetër po bëhet 30 vjeç dhe nuk e harroj unë kur e kam parë nën krevat, duke mbajtur këmbë të krevatit, duke kujisur si një qen i vogël atje, sepse kishte dëgjuar që nuk ishte djali im, po ishte djali i babait tim. A kupton ti? Lare po lare, smeshti me këto. Smeshti me këto. Po pse çfarë bëni ju? Me çfarë merrni? Jo, unë smerem nga. A pra, s'po them, po nuk po e kam personale. Nuk e kam personale, po të shpjegoj. Shpifja nuk ka asnjë justifikim. Shpifja nuk ka asnjë alibi. Ajo është lupë politike e ujit. Dhe të mbrosh shpifjen do të thotë të mbrosh diçka që është kriminale. Pavarësisht dënohesh dhe s'po them çdo mëse s'po e kam me ty. Ngjë tani të flas. Dakor. Keni ftuar mua këtu se tani kam 7 herë që kërkoj fjalë. Ngjë mbaroj. Shpifja nuk ka asnjë alibi, asnjë justifikim. Mbrosh shpifjen si e drejtë fjalës, si liri etj etj, është komplet pa nuk shpifin gazetarët, kolegët tuaj as në Amerikë, as në Francë, marrin presidentin e mbushin me djers, presidentin kur e marrin pyetje Sarkozin e pesi e bën Sarkozin, që djersit në studio Sarkozia, as nuk shpifën, as nuk i thoshin ti je kriminal, pyetje këtu, por ata përgatiten. Ata kanë fakte, ata nuk marrin atë thot njëri këtu që vllai jot kështu, ka del ky tjetri çamçakizi Big Babo që fryhet dhe që atyre ju ka plasur në fytyrë çamçakizi opozitës, këtu vazhdoi debatet. E tha Babalja, e tha ai, e tha ky, këto janë gjë ndërkohë që këtu nuk diskutojmë. Fare. Për gjërat që ju interesojnë njerëzve. Do të diskutojmë gjërat që interesojnë njerëzve. Babalja është kriminaliteti shqiptar. Çfarë është babalja? Babalja është realiteti shqiptar, nuk e thonë gazetarët. Don është niveli i debatit në Shqipëri. Hajde ndihmojmë njëri tjetrin të ngrem nivelin e debatit. Qirrim pa. Duke u ngrit niveli i mëshënjes. Mësoni njerëz të respektoni të ftuarit, mësoni të bëni atë që bëjnë kolegët tuaj jashtë, siç përpiqem unë të bëj atë që bëjnë kolegët e mi jashtë. Zoti Rama, kolegët tan jashtë pyesin si do bëhet që të ndryshojmë, që të zënësojmë njeriu me robotin, se në këtë këtu është debati, këtu është mirëqenia, këtu është realiteti. Ne jemi në realitetin e babalizmit, edhe për fajt politikës, është për fajt gazetarëve, po bëjmë pak pushim dhe rikthehemi pjesën e dytë sepse e rëndësishme është të pyes për vendet, për njerëzit që duan të dinë çdo bëhet me punësimin. Në pjesën e dytë pas pak ndërtare me Rudina. Rikthehemi përsëri në pjesën e dytë ritare me Rudinin, jemi në studio me kryeministrin zotin Edi Rama. Dua ta mbyll me bastet. Për gjithë çfarë u tha në pjesën e parë, vetëm që dua të bëj pyetje që do të bëj është për dhe kjo është një pyetje që nuk vjen nga burgjet, kjo është një pyetje që vjen nga njerëzit e punësuar, të cilët duan të dinë çfarë do bëhet me ta. Kam bastmeje çfarë ka thënë ministri i financave zoti Armetaj për lojrat e fatit, është shprehur. Po përgatisim një program rikualifikimi për të gjithë ata që do dalin të papunë nga shërbimet e kësaj industrie. Shërbimi kombëtar i punës po harton një program specifik për një rikualifikim të detyrueshëm. Nëse unë do punoja në një pikë basti sot dhe do kisha këtë përgjigje, kjo do më lindte
shumë evazive. Duke do isha i qartë që ndodhte me të ardhmen time, pasi unë do isha një i papunë nesër. Rudina janë 700 milion, paga shumë, se kemi të fikse po kalkulimet, janë rreth 700 milion euro, janë 800, mundi 650, po rreth kësaj shifre, që do spostohen nga kumarhanet në ekonomi. Dhe të gjitha këto mjedise, këta njerëz që janë vetëpunësuar, etj, etj, do ndryshojnë ato lokale që i është rritur vlera në mënyrë artificiale për shkak të bastoreve, do kthehen në tek për shumë aktivitete të tjera biznesi që do të vetëpunësojnë dhe do punësojnë njerëz. Pra për shtatin e tregut, kjo është zgjidhja. Po patjetër, pse kujt? Po, kështë diçka? Vetëm me bastet, po që jo, mund të ambyllim? Edhe një gjëtë, po, një pytin. Jo, nuk e kam për bastet. A, se ke për bastet. Unë duat të ndaloj pikën e dytë të kriminaliteti. Mund të ndjekim këtë të skalet? Sepse është një prej, prendaj dhe bëra lidhje në pjesën e parë me perceptimin e krijuar base gabim, se ndodhi një vrasje në blok dhe kjo solli me njerë deklaratën e beft të zotit Rama, që nuk ka qenë beft, përsa kohë ka pas një studim, po. Po, për nëse mundem, Rudina, për kriminalitetin, duhet ndalësha pak tek trafiku i jashashit, kultivimi dhe trafikimi i kanabisit. Zëri Rama, ju në mbledhë në grupet parlamentarë, në datën 8 tetor, keni thënë që e keni çrënjosur ose shkatruar fenomen negativ të kanabizimit, do thëja unë të vëndit. Citoj, ju e keni njësër fjallën, duke thënë, pse nuk fletë më njeri për kanabis, sepse kanabisi u çrënjos përfundimisht. E gjithë makineria thuajse 30 vjeçare e asaj industrie kriminale u shkatrua. Kjo është fjala juaj në mbledhjen e grupit parlamentar në 8 tetor. Ndërkohë që po bëj një kronikë të kronologjisë të ngjarjeve, në datën 11 tetor, pra 3 ditë mbas fjalës tuaj në grupin parlamentar të PS-s. Itali kapet Gomonia me 352 kg kanabis me vlerë 3 milion euro pranga 41 vjeçarit nga Shqipëria. Një ditë më vonë, Itali kapet Gomonia me 300 kg kanabis, arrestohen dy skafistët shqiptarë në Brindizi. Mëtej, në 4 tetor, në Itali kapet Gomonia u nis nga Vlora me 700 kg kanabis në pranga 2 shqiptarë dhe 3 italianë. Pra vetëm në muajin, cilët ju thoni që ne e kemi çrënjosur, kemi shkatruar këtë fenomen. Kronika vazhdon. Ka 1 tonë e gjysmë kanabis të kapur në Itali nga Shqipëria. Ju pyetja ime është keni fakte alternative apo nuk keni informacion për këto që më përmendë, për rastin e punës. Ja fare. Kanabisi është shënjosur nga Shqipëria dhe këtë e vërteton më së miri raporti Jojoni, raporti Guardi Financës, i cili dhe vjet ishte super i qartë dhe u prit me super entuziazm nga vetë komunitetin në komtar që ndiqte operacionin e monitorimi, madje e shtuan dhe një muaj pagoj BE-ja, tha ta bëj monitorimin dhe një muaj më shumë, sepse duke ditë që monitorohen, do vi një farë vietnameze, etjere, etjere, ndoshta kanë lënë ta mbje, zero. Këtë vit është rrafshuar komplet, ndërkohë që ka tek tuk, dhe këto sasira, po të marim totalin, po të gjuse keni parasysh që... Vetëm është një tonë e gjusën për pak ditë, Dekor, pra. Mund të ketë ndodhur në 4-5 ditë, pastaj do ketë dy javë tjera që s'ndodh asgjë, pastaj do ketë një tjetër, dhe nëse bëjmë një total, të vitit, më thoni sa tonë, vëni sa tonë ndoni, që janë stoqe të kaluarës, nuk janë produkte të reja. Sa do të vini? Më thoni një... Jo, tonë zakonisht i vë kriminaliteti, shpeshe... Jo, sa do vë një mesatare... Jo, sa do vë një mesatare nga DNA ju e po them, nuk ishte për gjurë... Jo, vendosën ju, unë përmonda faktet, që në brenda një jave janë kapur një tonë e gjysëm. Dhe mund të vazhdoj dhe... Dakor, dhe po ju them... Jo, të gjitha se vazhdojnë. Po ju them që kanabisi... Në tonët i vë kriminalitetin shpesher në bashkëpunim me policinë e shtetit dhe me pushtetin, pra nuk i vë në tonët. Pytja ishte nga informacioni, nuk ishte që të sa keni transportuar ju, nga informacioni sa mund tjetë mesatare aktivitis si pas jush. Jo, thoni ju shifratuar. Nga kapjet që janë bërëndej, është më shumë se një e vjeta, e asaj që transportohej vetëm nga Lazarati. Dhe janë stoqe të kaluarës.
Kështu që kanabisi janë stoqe të kohës. Nuk janë, nuk janë. Po flisnim për qeverisjen e mëparshme, apo për kohën e vitet e mëparshme. Janë stoqe të kaluara për ta përsëris. Të është droga sa i mirit që ka ngel. Edhe ç'të them. Të ta akuzoj. Të ta akuzoj për mungesë edukate. Përmendi kohën kur ministri i rendit ishte sot Sajmir Tahiri. Ne nuk kemi kafenek. Droga e Sajmirit. Kjo është fjali, sigurisht sa ke. Kjo është fjali e njeriu që sigurisht sa ka humbur një bastë dhe është i dëshpëruar. Kto janë epokat, bastën vetë. Kto janë epokat? Pra epoka e ministrit më pashëm, epoka e ministrit të ri. Epoka e ministrit të përpashëm është një mënyrë e ndërtimit të fjalës. Droga e Sajmirit është i muhabet. E po dhe tani epoka e ministrit të përpashëm, që kishte kushërinë që merresh me drogë dhe ky një muhabet që sikur nuk shkonësh, prandaj edhe ne i japim gojës. Zotë Rama, për nëse mund, për lazaratizim të veriut të vendit ka folur dhe ministri aktual zoti Fatmir Xhafaj. Tre ditë më parë ka pasur një takim të OSBE-s datën 13 tetor me drejtues institucioneve në qarqet Vlorë, qarqeve Vlorë dhe Shkodër pikërisht për të goditur, po themi ose për të ndërgjësuar. Kanabisi është histori e kaluar. Atëherë në 25 shtator kishte një emision investigativ të vëklanë, emisioni Stop, kur droga, hashashi, në gjimnazet e Tiranës, shitej njësoj si kur po blije çëmxhakiza. Pra, ai kishte pamje skandaloze, nuk e dija ka qenë shumë më parë, po pamjet e këti emisioni investigativ që unë uroj ju të keni parë, në gjimnazet e Tiranës, hashashi, shitej lirisht vetëm një telefon, bile shpeshere edhe u falte, pra presupozohet që ka shumë qarkullim. Të lutem, mbyll me kanabisin e vërtet, edhe për publikun është teme krahasime të egzageruara, po duhet një fakt, është fakt. Dhe ju e mund të verifikoni. Jo këtë fakt, po mund të verifikoni bazën. Ministri i Brendshëm austriak, po erdhi në Tiranë, para ca ditësh, kërkoi që të bëjmë një marrëveshje bashkëpunimi për programin ton të oficerëve të sigurisë të shkollave mesme. Dhe po dëgjonit ju ministrin austriak, se çfarë tha për situatën në shkolla lidhur me kokainën dhe me heroinën në një nga vendet më të sigura të BE-s, juve atë do ta kishit nxjerr të lidhur me 700 fon habile. Me që përmendët kokainën. Le të mbaroj tani. Po. Ose tani mos ma bëj luftë për të marr fjalën çdo përgjigje. Do ta kishit lidhur me 700 fon habilaj dhe fon si e ka ky Babilaj. Domethënë habilaj nuk janë shpikë media, si thonë. Janë fakt. Janë njerëz të arrestuar për trafik të lëndëve narkotike. Un po flas për ministrin e Brendshëm të Austrisë. Ai në Austri kishte kushërin habilaj, ishte çështja. Por jeni mirë ju apo? Jo, thjesht po sqarojmë. Ka filluar, mos keni filluar të përdorni dhe ju ashtu se duheni të jeni. Po tani që e mbyllët ju ta përdorim ne është bon. Jeni mirë apo? Është bon. Se s'po marr vesh, jo, s'po kuptoj. Një sekondë, nuk ta mbaroj. Të paktën nuk na kanë akuzuar. Jo, fare. Lëndë narkotike. Kush ju akuzon? Më kupton çfarë po thënë? Kush ju akuzon? Ne ujipim. Të paktën në të kaluarën nuk na kanë akuzuar ministra për përdorim lëndëve narkotike. Kush ju akuzoi? Kështu që ju lutem vuani. Të lutem. Ikim se më bie komplet debati. Të lutem. Unë bëra një shaka. Jo, mirë presim po. Që lidh që është gjysma e vërtetës, jo që juve keni pirë, se këtë se di. Po që të paktën ish ministra të ndjer nuk na kanë akuzuar për përdorim të ndonjë tipi përçartje. Është bërë një botë alucinante kjo jotja. Zoti Rama, jona, jona më fal. A mirë, ti pa ku. Yes. Bota, kalojmë të lutem. Me ikë ka kanabis të ri pak në siguri. E lëm hashashin. Sipas raportit vjetor të OKB-s, Shqipëria është konsumatori më i madh në botë për frymë për kokainën. Sikur mos tjetë e vërtetë është e parë, le të jetë e dhjeta. Është një idiotësi. Është raporti i OKB-s. Është raporti i OKB-s që kanë në internet, zoti Rama. Po e diti, është një idiotësi fenomenale që vjen nga idiotësia e administratës këtu, që jep shifra idioteske, sepse po të shikoni rendin e vendeve të përdorimit të kokainës, ka një përputhje midis mirëqenies, pasurisë dhe përdorimit të kokainës. Nuk mund të jetë Shqipëria në vendet e para, sepse kokaina është e shtrenjtë shumë. Dakor? Patjetër. Dhe këtë gjë e thon të gjithë, nuk e them unë. E para. E dyta, po ju thosha diçka më të rëndësishme, që ne kemi futur
programin e oficerëve të sigurisë në shkolla, tani, në të gjithë gjimnazet e Shqipërisë, që është pikërisht për të ndihmuar prindrit, për të ndihmuar mësuesit, për të ndihmuar fëmijët, nxënësit, dhe për të krijuar një urë mes shkollës dhe policisë shtetit. Nuk janë policë, janë oficerë siguri, janë me shkollë policie, por të trajnuar dhe janë edhe njerëz që vinë nga trajnime apo studime në sociologji e kështu me radhë, që është një hap shumë i madh përpara. Dhe ministri i Brendshëm Austriak, kjo ishte ajo që po thosha. Pra, kjo mania për ta bërë Shqipërinë sikur është një kazan plerash, dhe këtu ka vetëm krim, këtu ka vetëm drogë, këtu ka vetëm, kjo është një hatar e madhe. Dhe me që po flasim për kriminalitetin, ta fillojmë me kriminalitetin, dhe ka mundësi, kam sjellë ca shifra me vete, se unë mendoj që puna juaj, tjetër është opinioni, ju keni gjithë lirin të keni një opinion negativ, të thellë për qeverin, për mua, ju keni gjithë lirin të arrini deri në fyerje, siç kishte bërë para dia apo pardje një kolegu juaj këtu, i këtushëm, i kësaj bote këtu, mund t'i thoni, mund t'meni për sipër t'i thoni kërmjetit palaco, mund t'a bëni, s'ka problem, kjo është opinion, dhe se cili merë përgjegjësinë e vetë për opinion që ka. Por, ta akuzosh për gjëra që janë faktuale, pra të shpikësh fakte, kush ju akuzoi? Okej, të lutem, Erli të lutem. Jo, të tha një kolegu juaj këtu. Erli të lutem, Erli të lutem. Nuk është të keni shumë të shpeshta, porosit, kritikat. Erli, shiko, do më ikin gjithë biseda me një gjë që na përket neve dhe zotit Rama. Nuk ka lidhje me sesh. Mileti, sepse nuk juve të gjithë, sepse nuk guxon. Po i nxini sot e diu se vendi është politika. Atëherë sikurti sot nuk është interesuar për debat me sesh. Erli të lutem. Po i nxini jetën tim Mileti, po e bombardoni gjithë ju për gjithë komplet. Të mos i marrim kohë debatit me debatin ton. Erli të lutem. Droga, krimi, droga. A thua se Shqipëria është kjo, nuk është kjo Shqipëria. Shqipëria ka kriminalitet, Shqipëria ka pas probleme me kanabisin, probleme historike, jo probleme të Sajmir Tahirit, ju mund të përsërisni sa të doni, faktet janë fakte, ju s'doni fakte, ju s'doni, mor lere shifrat, faktet janë fakte, vetëm nga Lazarati, për u them, vetëm nga Lazarati, transportoj jashtë vëndit, më shumë se sa që është transportuar nga gjithë Shqipëria në kohën e Sajmir Tahirit. Ky është fakt, jetën politika. Do janë fakte, do janë fakte, zotëri. Ne apëm luftën kundër kanabisit dhe juve mësuat që ka kanabis në Shqipëri. Ju s'dini që ka kanabis në Shqipëri. Juve Lazaratit, juve me Lazaratit ishit pajtuar, juve kur nuk ngriti pyetje për Lazaratin askujt, Lazarati ishte fakt, dilte në televizor si një kuriozitet ekzotik. Qeveria, kryeministri asaj kohë ka ardhur këtu në studio dhe ka thënë, është vendim politik që Lazarati funksionoi ashtu dhe as i hyri gjëm këmb, as i tha njerëj i lidhur si i lidhur. Ne hapëm luftën kundër kanabisit. Ne shpërndam gjithë Shqipërinë. Ja një gënjeshtër tjetër. Jo, nuk është gënjeshtër, është fakt. Ja një shpifje tjetër. Është fakt. Sepse mjafton të shkosh. Është fakt, është fakt. O zotri, mjafton të shkosh në arkivën e policisë shtetit. Kjo është shpifje, kjo nuk është fakt. Kjo është shpifje. Është mbjell çdo centimetër këtij vendi me plashash. Dëgjoj këtë gjë. Çdo centimetër. Po lutem, më lut mbaroj. Është shpifje, sepse mjafton të shkosh në dhe këtë gjë e kemi publikuar jo një herë, e kemi publikuar disa herë. Dhe juve nuk jeni detyruar të besoni publikimet që bëjmë ne. Jo, si jemi detyruar. Si jeni detyruar, po jeni detyruar të verifikoni. Po, jam verifikuar çdo centimetër të Shqipërisë. Dëgjoj më lehtë, tani lutem le ta mbaroj. Po them gjë tjetër. Mjafton të shkosh në arkivën e policisë shtetit, të ministrisë brëndshme, kur deklaratat, ato komunikatat që gjuheshin, ishin sekrete, dhe i në 2013-ën, nuk bënde policia, nuk gjithë komunikata. Dhe do shikosh atje u kap kanabis në Duka Gjin, u kap kanabis në Kukës, u kap kanabis në Fusharës, u kap kanabis në Puk, por nuk dini në përmedia, dhe ato që kapeshin, ishin minimale në raport me ato që prodhoheshin. Ndërkohë që ne i hapëm dhe neve nga ka ndodhur me kanabisin, edhe me krimin, është gjëja që në ndodhë që është tipike,
kur ju futesh luftës, edhe me bastet, është e njëjta gjë, e bën për vllaj, kur i futesh luftës me këto pushtete të errta të botës së krimit, e merr baltën nga të katër anët. Sa e bëjnë me qëllim, ka një problem të qëllim. Kjo është çështje që shikoj, të gjithë shohin këtë realitet. Nëse është realitet më. Por nuk ka krahasuar, por nuk krahasohet, ju mund të hidheni përpjekje. Është realiteti i projektit nga të gjithë. Krahasohet Shqipëria sot me Shqipërinë para 5 vjetësh në parametrat e sigurisë, në parametrat e kriminalitetit, në parametrat e luftës me drogën, në parametrat e raportit shtet dhe lishmëri. Nuk krahasohet. Ose kemi kaluar 5 vjet. 5 vjet më pas sigurisht nuk do jemi këto shifra që kemi sot. Pa diskutim, ne duhet të evoluojmë. Patjetër. Po jo këto raport. Patjetër. Ka një problem kryeministër që kur ju e bëni përcaktimin, kur përcaktimin e shpifjes, e ky është gjithë problemi. Pra po e flas nga pamja teknike. Përcaktimin e shpifjes e bën qeveria ose e bën pushteti. Ky është një problem shumë. Ora unë t'ja po opinionin tim. Fal, unë s'ndër preva. Tani unë po pra dakord, po ku është problemi te problemi i shpifjes? Po mos më thuaj bën qeveria sikur unë drog me qeveri. Jo, prit. Drog me avion nuk ishte bën përpara në këtë mandat të UB. Ku e ditin? Nuk kishin dëgjuar dhe s'ka. Ku e ditin? Dhe nuk, s'ka pasur më. Ku e diti? Ju thatë që janë mushkonja. Ato dolën një gjithë vërteta. E thatë janë mushkonja. Ore, zotri, e thash... Dhe mushkonja. Doli avioni, avioni me drogë. Ore, dakor, për dakor, doli avioni, dakor. Doli. E thash dhe personisë prapë, sepse ishin realisht avionët e spërkatjes që këshim marë për të spërkatur të para sezonit. Po sepse ti mohon çdo gjë, më mohon çdo gjë tani. Pastaj po mohon çdo gjë. Ore zotri, nuk kam pa, ore nuk kemi pasur dhe nuk kam pasur arsye që të them që po janë avion, sepse nuk kemi pasur. Kaq. Tashti, po të përsëris prap. Të gjitha këto që them unë, e para herë nuk duan thon që qohuni dhe duart rrokisni për qeverinë. Jam unë vet, po të doni ju, kritik më shumë se ju, se i di shumë më mirë punët e qeverisë se që dini ju, sepse jam nga brenda, por dhe sepse merrem me faktet, nuk merrem me muhabetet, dhe po të hym të bëjmë një kritik sektor më sektor, të them unë, ty më shumë se sa që thua ti. Okay, të pyesim çka? Po jam gazetar. Atë të pyesim për këtë. E dyta, te shpifja. Unë jap opinionin tim. Unë nuk unë as e përcaktoj ç'ke më atë punë. Ose përcakton ti? Te përcaktoj po. Jo. Në qoftë se ti mua më akuzon ose insinuon për gjëra konkrete, për cilat s'ke fakte, është shpifje. Atëherë, të lutem vetëm një sekondë. Vetëm ika shpifja. Ika shpifja, ta mbyllë drofën. Ta mbyllë drofën do ngjerë kuptimin e asaj. Në kuptimin relativ të shprehjes. Shpifje. Shpifja sa të duash. Shpifja. Jo, shpifja është konkrete. Shpifja nuk është kriminalizimi, nuk është sarkazm. Tash, atë pyet diçka. Ore, shpifja është konkrete. Kur i thua atij vllai yt, kunati yt, motra jote, gruaja jote, ti vet dhe akuzon për gjëra që janë vërmëtari e paligjshme, kjo është shpifje. Ashtu si kundër është shpifje kur thua qeveria, soli, nuk e di si ishte ajo, 5.000 ton plera dhe i futi në një grop këtu në Shqipëri. Kjo është shpifje. Okej, të lutem, jo një sekond, erlit lutem një sekond. Për ta mbyllur me drogën, një sekond raketllarit lutem, dua ta mbyll, jo një sekond, të lutem një sekond. Kriminalitetin me një. Dua ta mbyll me ti po. Në sekond, patjetër. Do ta mbyllësh një sekond. Ti lutem, mund të nxjerrësh ato Vdin sfonda do shifra di kampion. Përmendë zotin Berisha një sekond. Shifra në këtë qeveri, ora këllari tutje më lejo. Qeveria, qeveria. Një sekond. Ka, më fal, mund bëj un pyetje tani? Se ky njeri the ka thënë në këtë studio që jo ishte tante, më këtu në këtë godin. Në këtë godin, që ishte vendim politik Lazarati. Po. Ndërsa un dua të di, si kam dëgjuar kur vërtet të thoni para një kamere apo në publik, mos u merrni me drog. Këtë vend droga po e lë mbas. Merrni me turizëm. Ju nuk e keni bërë kur, dhe prandaj shkruaj perceptimin që ju e keni ndihmuar. Se kam dëgjuar ndonjëherë. Po, unë se kam dëgjuar kur. Kam pas nevojë ta dëgjoj. Më shef. Ju shoh shumë mirë dhe kam pas nevojë të dëgjoj që ti thuhet shqiptarëve mos u merr me drogë. Jeni në metro tani apo në varg që po të pyesësh? Më fal. Po ju mund ta thoni këtë gjë, kaç probleme keni? Është një rregull apo jo? Jam shumë në rregull. Pyetja është këtë. Po, është një pyetje kam nevojë ta dëgjoj nga kryeministri im. Sepse më fal, unë nuk u morr me drogë njerëzit rastësisht, nuk u morën kot, pa të ndihmë. Vetë apo jo? Ore në Shqipëri po ju them, njerëzit kanë lidhje me drogën siç kanë në çdo vend tjetër dhe asgjë më shumë, asgjë të veçantë. Jemi pak e bërë dhe dallohet shumë, jemi diabolizuar Shqipërinë sikur çfarë Shqipëri shko në Malxhi, shko në Serbi, shko ku duash. Ç'është kjo idioti më? Ku si mund ta bëni këtë me lehtësinë më të madhe më? Ktu droga, ktu krimi, ktu kjo, ktu nuk është Shqipëria kjo, nuk është. Nuk është. Dhe tani mi nxirr shifrat e kriminalitetit
Dhe hajtë diskutojmë me fakte. Po, mi pra dakord, po këtë nuk do e bëni me i fjallë. Po, cilën të bëjmë, mos u merrni me drogë. Vetëm një pyetje. Po, mos u merrni me drogë, po. Do të lërë mbas, do vdesësh, do të vrasin, do përfundosh si ke bloku. Po, po, nuk quhet edukat morale, quhet nevojë për zhvilluar vendin. Zonja, a je në vetë apo? Ne jam shumë në vetë. Jam shumë vetë, unë jetoj në këtë vend, unë jam gazetare, unë jam edhe nën. Ç'është kjo mënyrë të foluri? Mos drejtoju kamerës dhe thuaj mos u merrni me drogë. Mori, kjo është gjë e thënë, e stërthënë, e rithënë, me veprime, me fjalë, me fjalime, me të gjitha. Çdo më thon kjo. Ç'është kjo mënyrë të folurit, s'e kuptoj. Ku jemi, s'e kuptoj. Unë çdo debat që kam drejtuar, është folur sa drogë kishte Berisha, sa drogë kishte Tahiri, sa drogë kishte Rama. Kur nuk kam dëgjuar ti thuhet shqiptarëve, do t'u zhvilloj turizmi dhe do të zhvilloj droga. S'ke dëgjuar ti thuhet shqiptarëve do të zhvilloj turizmi, ha? Po mirë, rregull. Tani, shifrat që ka sjellë Zoti Rama lidhur me kriminalitetin, në fakt nuk janë shifrat e tij, janë shifra ndërkombëtare. Dua të më shoqërojnë më një herë. Shifrat e dhëna para 2 ditësh para policisë. Po mirë, le ti sjellim. Në fund fundit shifrat e para perceptimi i dytë. Jo, kam mundsi të lutem nëse mundet të çojmë. Ja, po largo. Ja, kjo për shembull janë këto merrin verifikojeni. Po. Asetet kriminale të sekuestruara, meqë ne A, pse janë sekuestruar? Nuk janë të sekuestruar. Më shoqëroni të lutem me pamjet që kam këtu. Që sekuestrojnë ato duhet vendosë gjykata. Ti marr këto prona. Policia i sekuestron, prokuria sekuestron, është sekuestro preventive, kur gjykata vendos si personi që ka bërë këtë pasuri. Dakor, sekuestro preventive. Domethën, janë hequr nga duart krimit. Po mund t'i ja kthej gjykata. Mor zotrit, lutem shumë tash se këto janë morë, unë nuk e kuptoj se ç'është kjo mendje që keni. Ore vllai dashur, nga 2008-a, në 2013-ën, nga duart e krimit janë hequr vetëm 27 milionë euro. Nga 2014-ën, 2018-ën, nga duart e krimit janë hequr 150 milionë euro. Fiks koha shashit, në qofë se është kështu. Do të bëjmë këto llogari. Këto janë para që janë sekuestruar zotri, janë akuzuarve për zotri, kriminalitet, për organizatë kriminale. Zotri, por shumë mirë, më dole. Ne nuk dimë se sa shumë ai gjykata, gjykata sa ka vendosur. Më lutem shumë tani unë ne po flasim për raportin e qeverisë, policisë, shtetit me krimin. Po patjetër policia po flasim në raport vetë, në raportet e proporcioneve të luftës ndaj krimit. Tani ç'më çon mua se si do përfundojnë të procese. Unë di të them që dhe më dole shumë mirë. Janë asete kriminale dhe një pjesë e tyre patjetër ishin protagonist edhe në historinë e kanabis, po hotelet, ato supermarketet, vilat nuk i ndërtuan në për 2 vjet. I kanë pasur aty. Pa diskutim. Dhe atëherë si bën ta që bësh me kanabis, sepse kishte kanabis dhe përpara, sepse transportonin drogë dhe përpara, sepse kanë bërë aktivitet kriminal jashtë Shqipërisë. Sepse ka pasur marrë aty kanë sjellë tani investuar këtu. Po patjetër. Pra këto patjetër. Pra ja ku e ke një fakt. Shumë mirë. Shumë mirë. Shumë mirë. Kalo pak tani tek ajo, të lutem. Më ndihmon të lutem me të gjitha. Siguria, dua vetëm një atë. Siguria, indeksi i krimit dhe i sigurisë në Shqipëri, në Tiranë, në Romë dhe në Athinë. Meqë këtu është krimi. Një, është një tjetër. Shiko. Indeksi i sigurisë. Shikoni indeksin e sigurisë Tiranës, shikoni Romën. Shikoni Athinën. I kam marr këto, se ka dhe tjera që mund merren. Po janë, jemi shumë familjar, tani kemi parë ju në televizor në Itali. Gam gjezin dark. Gam gjezin dark, krimi krimi. Vetëm për pasurimin e krimit mediat italiane mos fol. Gam gjezin dark, krimi krimi, ë? Në Itali. Dhe shqiptari, në Itali, Bushnjaku, gam gjezin gjithë. O zotri, un nuk po flas për kronikën e Zez, se kronika e Zez është normale kudo. Ore, gam gjezin dark, keni parë ju në Itali, keni parë ju në Greqi, në Athinë, gam gjezin deri në dark, sikur jeton njerëzit në një vend ku ka vetëm vrasje, ku ka vetëm krim, ku ka... Ore, ju arini bëni lajmë që i rëshidi i këmba, i ra tje gullan kokë, dhe del me titra ati, i ra tje gullan kokë në një fshatë. Ska nevoj për ironi, por raportimi i krimit, vetëm zi, vetëm zi, vetëm zi, vetëm zi. Po tani si ta bërë rozë kur të qëlloj në blok. Këto grafiqet i kemi parë kur i bënte qeveria Berisha në fundin e mandatit saj, në 2013 në bënte nga këto. Këto çfarë lidhet? Po, ore fakt. Po çka ka fakt? Çmë zonë? Fakt, por fakt. Sepse i krijoni, po mërë po. Ministri me statistika. Unë me statistika që i bën ti vetë. Unë
Statistika që i bën qeveria vetë dhe që ka bërë. Jo, ajo kjo. Ti tregoj një kryeminist pastaj diskutoj. Ti tregoj një pastaj diskutoj. Para punës një herë, lutem shumë. Un e thashim statistikat që nxjerr Ministria e Brendshme, ju nuk jeni detyruar të besoni. Jeni detyruar të verifikoni. Nuk i besoj fare absolutisht. Jeni detyruar të verifikoni dhe jo të mohoni. Dhe jo mos i nxjerrni dhe jo të thoni njerëzve krimi, krimi, krimi. Ja pra ku i ke? Nxjerre atë slajdin e kjo është sigurisë. Nxjerrët krimi tani. Të është tjetra. Slajdi tjetër, ja po e dhe. Shikohet tani krimin, indeksin e krimit. Shikohet si e ka Roma. Shikohet si e ka Athina. Por nga është nga të kjo, nga është nga është burim i kësaj. Morë zotri, burim euro i Komisionit Europian. Me kalote ajo tjetra, kalote tjetra që është ajo anketa e treguzve të sigurisë për të gjithë vëndet e Europës, kalopak, urdo. Ja ku e ke, të gjithë vëndet e Europës, indeksi i sigurisë. Ja ku është Shqipëria. Tani, ju duke që është e fundit në Europë. Ha, si është? Nuk është tek më të lartat, por nuk është as tek... Dhe nuk po ju them tani, shikoni Britaninë e Madhe, shikoni Britaninë e Madhe, se si e ka, shikoni edhe Francën se si e ka, shikoni edhe këta të tjerët italianët e holandezët, këta irlandezët, pra, Shqipëria është i vend që ka probleme me kriminalitetin pa tjetër, ka probleme me liqëmërin pa diskutim, por nuk është vendi ku duhet i këndohet njerëzve nga mëngjesi deri në darkë krimi se i bët njerëzit të flasin me vete. Çdo lloj gjë që ndonë Shqipëri, rëshidi njëri, theu këmbën, i ra tjetri me tull, ra guri atje, del në lajme. Po jeni në veta, e shmëndit të milet. Qohë e pak tek tjetra, policia e shtetit. Tek policia e shtetit, ka një të dhënë që është shumë do me thënë se. Shikohet është ti. Sa shpesh merë polici në Shqipëri bakshish. Është bërë pyetja për të gjitha vëndet. Shikohë ku kemi qënë në 2013. Rakiplarë. Fakte. Në 2013-ën fakte europiane. Data nga ECC Survey. Në 2013-ën Shqipëria ka qenë gjithë me Ukrainën. Do me thënë... Shiko, këto nuk... Shiko. Pas bëshkë në listë të një këtë... Jo, ka një gjë. Shiko ku jemi. Nuk kemi... Por e shiko ku jemi. Jemi duke shkuar drejt mesatarës europiane. Shiko 2013-ën, shiko 2014-ën, shiko 2018-ën. Shiko ku jemi. Tani... Ska lidhe fare. Mua bedhë që bëni unë për klube. Mua bedhë që bëni unë për klube kanë lidhje. Ore, zotri, janë fakte këto. Janë fakte. A ka... A mund të, zotë Rama, Ministria e Brendshme ka publikuar pak ditë më parë statistikat krimit për disa qarqe, i ndande si pas qarqeve. Në qarkën e Vlorës, thoshte, nga janari 2018, në shtator 2018, ka 7 vrasje. Në qarkun e Vlorës. Po, hapeni në Facebook adresën e Ministrisë së Brendshme. Nuk është e vërtetë. Nuk është e vërtetë. Jo, ka rëndësi statistikat pa publikuar. Nuk është e vërtetë. Vetëm në Selenicë ka 8 vrarje. I ftoj të gjithë të hapin në Facebook sajtin e Ministrisë së Brendshme. Dhe e pyetu për këtë, ministre, lutem ta mbaroj pyetjen. Kupton, vetëm Selenicë janë vrarë 8 vet. Që tani çapo, dakor. Po prit, po ti se di çfarë do të thash. Po Eli, më lutem mbaroj. Po shkon në Selenicë se ndodhi në blok. Njerëzit u tron, jo në Selenicë ishte i çmendur, nuk dua të merrem me psikopat. Statistika zyrtare e Ministrisë së Brendshme Rudinare, kupton? Të lutem. Po janë njerëz që desin ata se janë statistika. Ministria e Brendshme thoshte, rasti i Selenicës numërohet si një rast. Pra ne nuk numërojmë të vrarët, 1, 2, 3, 4, po numërojmë rastet e vrasjes. Tani, kupton, pra edhe statistikat janë se si lexohen. Më dëgjoni. Hapeni e keni Facebook në adresa Ministrisë së Brendshme, janë shifra zyrtare. Para punës herë, mos u kap te rasti i Selenicës, është rast komplet. Jo, s'kapem te Selenica, kapem te shifrat zyrtare të Ministrisë. E dyta, dëgjoj. Me që juve paraqitet statistika dhe un po analizoj një statistikë zyrtare. Dëgjoj këtu, dëgjoj. Se bëhen statistikat, me që më përmende këtë, unë se kam këtë që thoni ju, po kam një tjetër. Janë bërë historikisht shu, vrasje me dashje. Dakor, nga janar shtatori 2013 në janar shtatori, gjysë për gjysë, janë është ato 2013, 84... Po sëpse i qurë, kjo është arritje qeverisë. Më të gjohë mërë një sekundë. Oja, do më të gjohë një sekundë mërë. Ndërkohë që, po të shikoni këtu, janar shtator në 4 vite me 4 vite, është statistika tjetër, vrasje me dashje, numër viktimat. Kjo është arritje qeverisë. Pra, janë dy të ndryshme. Është arritje qeverisë. Po pse e kujtësh, e jotja? E jotja? E kujtësh? Ambasadori amerikan, ja ta them unë arritje kujtësh. Ambasadori amerikan, është arritje jote? Ambasadori amerikan, tha një vit më parë, që janë 20 familje
mafioze që operojnë në Shqipëri. 20 familje ambasadore amerikane. Kjo shifër është edhe ministri i Brendshëm, edhe ministri i Brendshëm Fatmir Xhaka. Po tani dhe ambasadori se jo, 40 banda se i ku ambasadori kriminale. Ka thënë kryeministri, a dini ndonjë që është goditur 100, po e pra 140 persona janë prapa pekurave. Po flasë për familjet mafioze. Mund të thoni një emër, nga këto familje mafioze? Po e ka thënë ambasadori, ato jo zotë i Ramas. Jo, e ka thënë dhe ministri i Brendshëm. E ka thënë dhe ministri i Brendshëm. Që janë 20 familje mafioze që operojnë. Më lejo atë. Jo, se ka mbaruar. Ministri nuk i ka qëtër familje mafioze. Në 30 janar 2018, Fatmir Xhakaj. A mund të... Po, lexohet 40 familje mafioze. 30 tha kolegu. 30 janar 2018, Fatmir Xhakaj, janë më shumë se 20 grupe kriminale, janë të identifikuar të skeduara. Sipas ministrit të Brendshëm, këto familje klane mafioze janë shpërndarë në Tiranë, Vlorë, Durrës, Shkodër, Fjellë dhe Elbasan. Jo, tani kjo tani sipas ministrit të Brendshëm. Cila nga këto familje mafioze është goditur më kaq? Kaq po pyes. A keni ndonjë emër përveç rastit të Shkodrës, si edhe ishte operacion ndërkombëtar i iniciuar nga Holanda dhe nga Belgjika? Atëherë shikoj jeni shumë qesharak, komplet. Unë mendoj kundër tonë. Unë mendoj njëtën gjë për ju zotë Ramë. Mirë, ju mund ta mendoni për mua, unë se kam për ty personalisht. Shikoj, e lëm pa fyerje këtë herë debatin. E para punës sepse citoni gazetën tuaj. Jo, citoj gazetën, mund të shihni deklaratën. Dëgjoj. Sipas ministrit të Brendshëm këto po dëgjoj. Po citova, po citoj ministrin e Brendshëm. Ministri i Brendshëm ka thënë 20 grupe. Ministri i Brendshëm ka thënë 20 grupe të skeduar, si mos ka vetë fjalë. Po mos u kam, unë nuk kam ministrin e Brendshëm, zoti ishte fjala. Ku fillon libri i shejt? Po thot ministri i Brendshëm pra. Fjala ishte zoti ishte fjala. Ka thënë ambasadori amerikan dhe ministri i Brendshëm. E keni vënë poshtë shollës putës edhe e keni bërë gjuhën si shollë. Tashti nuk ju bën përshtypje, jemi mendoj mendoj të njëjtën gjë për ju. Mendoj të njëjtën gjë për ju. A ka mundësi të ruani etikën se çfarë ka nisur emisioni? Çdo 5 minuta etiketoni media. Personalisht e kam me ju me si kategori. E kuptoj. E di pse ka rëndësi zotë Rama, ju lutem. E di pse ka rëndësi mos ta etiketoni. Jeni çdo 3 muaj, po çdo. Jo, nuk e kam për ju. Nuk e kam. Është ja për gjithë. Shikoj, do t'ia bëj. Do ikën se publiku nuk po do të di sa jemi ne edhe ju të fundit. Ne mos u merrem me mua, është ja për gjithë për këtë që pyete. Për grupet kriminale. Është e rëndësishme gjuha e politikanëve të Rama sepse nxisni dhunën ndaj gazetarëve. Se Klodiana Lales jam mbushën balkonin me pumë bakallashe. Duhet keni kujdes. Para arsi juaj i quan ti gazetarët prostitutat fjalës lirë dhe juaj i quani qenef. Jashtë qitje, etjere, pra jeni një soj. Ndërkohë që politika, kazani politika, kazani mediatike, një ka qitje. Shpifje. Që ofse unë shpif, atër shkoni gjyta. Shpifje. Që ofse shpif, shkoni gjyta. Absolutisht. Shpifje. Janë publik. Shpifje. Janë te adresa juaj. Shpifje. Asnjëherë nuk kam përdor ato fjalë që thua ti në atë formë. Jashtë nxjerrje, kazan politik, kazan mediatik. Jashtë nxjerrja është tjetër, dhe ajo që më thua ti, po janë. Ajo ishte për zotin Berisha. Gjua. Zotëra politikanë duhet të kenë kujdes kur etiketojnë media. Më fal për modestin, po tek gjua. Duhet të kenë kujdes kur etiketojnë media. Tek gjua nuk njoh konkurrent në këtë vend, nuk njoh. Unë personalisht. Më fal për modestin. Tek gjua e shkruar apo e folur, nuk njoh konkurrent, nuk konkuroj un as me ju, as me kundërshtarët e mi, as me këta tjetër dhe unë konkurencën e kam me nxënësit e mësuzve të mi. E di kush janë mësuzve të mi? I Mzot Noli dhe Faik Bejkonica. Ata janë mësuzve të mi. E po, asë njëri s'ka drejtuar, gjithë kanë folur. Tek fusha e gjuhës nuk kanë parë. Mua s'më kapni do t'ju në këtë pjesë. Në debat, pasioni, për balja, okej. Po për të fyer, për nuk kurthem dhe po edhe herë se ju e çuditur. Unë kur flas me ju, më lër, kur flas me ju. Keni kaq kohë që jeni nuk jo, fyej unë kur flas. Sfyej njëri, më nuk fyej, jeni qesharak, qesharak, po. Qesharak komplet. Erdhi të lutem. Ka pasoja, duhet të ndikande. Jo, nuk e kam për të thënë. Po më ngjela të gazetarët do bëhem edhe unë qesharak. Sepse jepni z një kulturë të ullët, të shpifjes, të akuzave, të muhabedeve, krimi, cili krim, ja ku e ke krimin, e pe, cili krim? Krimi të bloku, krimi të bloku, po, krimi të bloku, aty, ishte turp, ishte të shmerë, ndodhin mes Tiranës, është i pasjaruar, i ke njërzit në kërkim, a i është të qështja?
A mund të apysë për Rudina e Kryeministrin për një gjë? Me shpecit madhe, vetëm ikim nga shpike dhe nga shpipja. Në gjithë nivelin në njëse ulo, nuk në ulo, do alë këtë biset të bjerë. Do angri një nivelin në një. Do një ore së dash për gjithë për grupet kriminale. 120 persona nga personat e skeduar janë sot në burg. Ju e flisni për emra, emrat herojnë e krimit. Ku i kemë? Pjesa më e madhe janë brënda. Dakord? Erli thot bashkëpunim ndërkombëtar. Ne jemi vonuar në kapjen e atyre bajrave, çfarë quhen ata, se unë si përmendas me emra se më duket sepse 6 muaj, duke pritur vetëm nga ana belge 6 muaj, duke pritur vetëm atë cop letër që na jepte mundësi ne të vepronim. 6 muaj. Po interror në Shkodër ato. Dhe Ja sa kohë, apo jo? Po kush i arrestoi? I arrestoi ti. Jo, ju e arrestuat. Ju e arrestuan. Po pse nuk i arrestuan ata të tjerë që ishin përpara? Nuk ka nevojë të bëshë. Po mirë, se kam dëgjuar se s'duhet i bërë më me emra. Kam dëgjuar shumë emra. Ku janë? Ku janë? Ata emrat që thoshin, këta janë me këtë, këta ku i ke? I ke atje. I ke brenda. Janë brenda. Dakor? Janë brenda. Flasim për këto grupe kriminale, kryeministër që këto që tan bajra, që tan ju tjetër. Po ky i edhe gjë tjetër, i keni bërë pyetjen vetes se tani mfal. Kjo vrasja e blogut. Po fal vaj, ti bëj video. Ni po unë kam pyetje këto, unë s'do të bëj komente sepse është çështja e tim. Kjo vrasja e blogut që është turp i madh. Skandal. Po. Dakor. Jam qytetare këtij vendi, unë jam vetëm gazetare, jetoj këtu. Jo, që si e gazetare ke kohë, po. Po. Si qytetare. Jo, jo, jam super gazetare, për sa kohë kam kthyer në mision këtë emisionin. Po, qartë. Ë Se ju nuk i bëri përshtypje juve që QNF-i digital u del çdo lloj guri që gjuhet në me llastiqe nuk e përmendi. Nuk i bëri përshtypje juve që pastaj kryetari i opozitës më është nuk i bëri përshtypje për e bandave të kokainës, e thonë. Nuk ju bëri përshtypje ju që jo, po këta që marrin për gojë. Po prit ma prit, se këta që marrin për gojë në emra e bëjnë emra, nuk përmendën gjë. Po ja nuk ka rëndësi, unë thjesht pyeta. Nuk i bëri përshtypje. O rregull, dakor. Fal, a mund të vëni një pyetje ministër? Shiko, ka një kontradiksion në këtë që thoni ju për në raport me krimin, sepse në një radhë nxirin statistika dhe thoni që policia është më mirë, siguria është më mirë. Kjo nuk diskutoj policia është më mirë, unë përkas për krimin. Po mi dakor, shiko, nuk po hyj kësaj, nuk po vendos. Jo, si hyn dot, sepse kur vjen puna ke fakte, s'ke ku hyn fare. Do t'ja bëjmë edhe mund të hyjmë. Ke muhabeti Kazanit, po. O, krimi, krimi. Se po bëjmë, ju po bëni revoltuar. Po kush është kontradiksioni? Pra kontradiksioni është ky që nga një ran juve përmendni suksese etj. Dhe me statistikat që keni, nga tjetër unë ju pash përpara policëve, çka një kryeministër para policëve është e pa ngjashme, domethënë dhe ishte e vetmja pikë ku isha dakord me atë kolegun që i that juve për shkrimin që kishte bërë dje, por një kryeministër europian që del dhe mban fjalim para policëve të vendit vet nuk ekziston sot, jo, në Europë. Andaj nga të vendet e tjera, nga kontinentet e tjera ndoshta po. Po ta vazhdojmë. Juve ju bën atyre vërejtje, ju thatë që s'keni kapur Balilin etj. Patjetër. Unë do ta lidh edhe me diçka tjetër që juve në prit. O, është kontradiksion. Ta vazhdoj pyetjen, të lutem, pastaj më thuaj. Tani në fund të korrikut të këtij viti, ju thatë që do bëni disa, do ta lidh me këtë. Ju do të bëni disa analiza dhe do të kishte ndryshime në qeveri. Se kam thënë, e keni thënë. E ke thënë këtë gjë dhe po tani çështja është nuk e di as. Ti ke marrë angazhim, do ketë ndryshime. Jo angazhim, jo. Tha do bëjmë disa, do bëjmë analiza dhe do ndryshojmë qeverinë, Do ndryshojmë jo, qeverinë në shtator. Jo, do shikojmë rezultatet pyetja e analizave dhe të diskutimeve. Po. Dhe rezultatet dolën mirë dhe prandaj nuk patim ndryshime. Jo, mos të bëj të them prap shpifje. T'lutem. Tani do të shpifje. Sta nxjerr do tani. Po nuk kam thënë që do ndryshojmë qeverinë në shtator, se kam thënë. Do analizojmë rezultatet. Fjala ishte zoti ishte fjala, mos harro, është gjë e madhe fjala. Fjala na mban. Ore, fjala na lidh. Fjala na bën që të jemi ndryshe nga ata që i kanë të katër gjymtyrët në tokë. E kuptoj, më kuptoj. Fjala na ndan. Je kryeministër që jeni kryeministër që ke një kush mandat politik. Je një kryeministër që ke një mandat politik të fortë, ke një parti që qeverisë, etj. Pse nuk bën ndryshime? Edhe në qoftë në polici, qoftë në ministrinë e brendshme, qoftë ministrit e tjerë. Pra pse duket sikur ke duart e lidhura?
Kjo është çështje që nuk bën. Mi ka lidhur krimi. Nuk e di. I mi mban krimi lidhur, duar. Ore, dilni ju tani dhe mbroni ministrat tuaj, kupton? Harxhon energji për ministrin. Po ti apo mos ke shqetëso për ne. Merr kosto për zotin Xhafa edhe do të mundur të dalë ministrat dhe të bëjnë për ju, ju për ministrin. Faleminderit shumë. Po kjo është mos u shpenzo për energjitë, mos u shqetëso për energjitë mia se kam mjaftueshëm. Po. Kam mjaftueshëm dhe kam aq shumë sa që do të bëj për ju do të dedikoj luftës së gazetarëve. Dhe pyetja si gazetarë është vendosur që një pjesë të energjive të kushtoj luftës kundër shpifjes. Po se bën dot me këta gjyqtarë sepse i ke nuk ka problem gjyqtarët janë ata, ora gjyqtarët janë. Do keni ndryshime në qeveri apo jo? Po pra, pyetja, që të marr një përgjigje për ta. Se s'ka ndryshime policie, çfarë? Një drejtori policie nuk që nuk mund të hiqet, mund ndryshohet. Mund të flas. Po. E para jemi s'kam asnjë kontradiksion. Dhe u thash. Tani, s'është problemi im, është problemi i qytetarëve, është problemi i telespektatorëve kur ndjekin debate, që juve nuk e çoni sfidën aty ku është sfida, tek problematikat e qeverisjes. Dhe aty un po ju them, nëse do të bënim një garë se kush është më kritik ndaj qeverisjes, unë fitoj garën. Ti je i sigurt? Është populizëm ky, s'ka asnjë vlerë kjo, që thoni ju. Po më të përgjigjem tani. Po si do thoshë, është një garë se po shpërndajmë. Po pse i vë? Po pse i vë? Ore pse më vë not? Ore pse i vë not fjalës tim, le të mbaroj më tani. Është populizëm, çfarë populizmi? Unë po të them ty, po të them e fitoj garën me ty për kritikë ndaj qeverisë, po të bëjmë garë bash. Do më thonë që nuk ka kontra. Analisti jeni ju. Mo do më lësh të flas, po do. I kryeministri thotë unë fitoj garën me ty për kritikë ndaj qeverisë. A do më lësh? Ore, po është fjalë, fjala ishte. Do ndryshoni njërin qeveri apo jo? Rakiblar, respektoje fjalën. Dëgjoje fjalën. Jepi fjalës vëmendje. Fjala është gjë e madhe. Ministri, po të dëgjojmë. E keni bër, e keni bër fjalën si far kungulli. Sot po të dëgjojmë me kaq vëmendje, me kaq durim. E rrotulloni. Një pjesë e nxirni jashtë, një pjesë e fusni brenda, nuk janë fara kungulli fjalët. Fjalët janë gjëja më e madhe që kemi. Dhurata më e bukur që ka njeriu kur vjen jetë është që ka fjalë. Tashi. Nuk është kontradiksion po të them. Un jam vetë kritik. Kur nuk jam me ju përball, po jam me veten time përball dhe mendoj çfarë bëra sot, ti ishi sigurt që nuk i them vetes bravo se sot ke qenë i shkëlqyer. Përkundrazi, madje kur shkoj mbas emisionit do them mbase në këtë moment nuk duhet ta thosha këtë, mbase në këtë moment i thash Erli diçka që Erli ju e cilësuat vetë dishepull të Nolit dhe të Konicës, më shumë se patjetër nuk diskutohet. Po patjetër, dishepull, nxënës, patjetër. Okej. Nxënës nuk diskutohet. Jetoj me ata. Nuk ka të dytë, okay. Domethënë nxënës tjerë? Ka. Ka, mund të ti përmend. Aurel Presari për shkak është një nga ata. Unë me Aurel Presarin jemi në distancë madhe, po është fjalën e ka. Mund të thuash se ka. Foli Plasari dhe bëri shumë njerëz të mendojnë pro teatrit. Megjithatë unë dua ta mbyll tani në këtë pjesë të dytë. Të lutem. E para dhe e dyta, për sa i përket qeverisë, qeveria është një skuadër njerëzish, por është një proces qeverisës që është më i rëndësishëm se sa njëri apo tjetri, se mund të heqësh një dhe drejtori i policisë nuk i hequn. Nuk heq drejtori i policisë. Edhe mini, un po them edhe në nivele të tjera, pra. Po pse apo që të bëni ju që muhabet, që i tiku ky erdhi. Si kam tabu, nuk i kam, ha? Edhe të policia shkallë hierarkie, kush drejtorin e heq drejtori i përgjithshëm, drejtorin e përgjithshëm ministri. Po pra, them. Duke sigurisht, piramida është policia. Rrim prapa atë që jam, pra, kjo është ideja. Policia e shtetit zotri, policia e shtetit. Jeni kënaqur nga policia e shtetit? Nga Xhafa jeni kënaqur? Po pyet. Sa është nga bilanci i punës së ministrit Xhafa? Jeni kënaqur? Pyetje. Unë nëse kam pakënaqësi, e di kush, e di ndaj kujt jam më i pakënaqur? Ndaj vetë. Ndaj Tiranës. Ndaj Tiranës. Patjetër. Patjetër. Po di, po pyetje është përgjigje që edhe unë e them këtë. Edhe është vërtet. Nuk është, nuk është. Po, ne po pyesim për qeverisjen. Kam pakënaqësinë më të madhe. Dhe tek defektet dhe tek problematikat që lidhen me drejtimin e ministrisë. Por unë po them, gjej veten rrugë. Nuk e them këtë për mundin, po dyshimi ta përmbledh. Kryeministër, juve vazhdimisht harxhoni, po them energji si kryeministër, ka harxhoni kreditin tuaj për të mbrojtur, të themi, se po them fjalën e thosh shpifje skandalet e ministrave tuaj. Cilin skandal? Ora, ata që skandal. Ora, cilin skandal? Ati deputetit, nuk është skandal ai. Ati Ramani të shkruajë. Nuk është skandal ai. Po them një skandal. Mos është turp. Si është turp? A e mbrojti djalin e vet ai atje? Është ja, shpifje. Sa shpifje? Sa shpifje? Shpifje. Nuk është shpifje. Shpifje. E mbrojti djalin e vet ai zotria. E mbrojti. Shpifje. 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 Se nuk u arrestua për një vit. Shpifje. Shpifje. Sepse
Kamerat e komisariat, o dëgjoj se je gazetar. Është shpifje. Unë di të gjitha me gazetarë, e di të ngjarje, e di ngjarjen se ka ndodhur. Por se ka marrë policia aty. Edhe një herë të them. Ajo vrapon në komisariat e si merrin. O zotri, edhe një herë tjetër. Denoncimin tani. Zotri. Po. Shpifje. Nuk është shpifje kriminale. Shpifje. Jo. Shpifje. Nuk e pranoj pra. Shpifje. Po mi vazhdo, bëj bën çfarë po. Po. Deputeti i japi i djalit. Nuk ka qenë në komisariat. Nuk e thash këtë gjë unë. The e mbrojti pra. E thash unë këtë. The e mbrojti pra. Jo, nuk e si e mbrojti. Unë nuk thash fare çka qen ai. Unë nuk e di ka qen ai atje apo jo. Këtë se them unë. Këtë thot ai komisari. Unë se them këtë gjë. Unë po them që ajo vajza, ajo vajza. Po le vajzën. Mbrojti në komisariate dhe ai djali se shkëndijë deputeti nuk ndëshkuar. Lëre vajzën. Kaç po them unë? Nuk ndëshkuar se shkëndijë deputeti. Këtë po them. O zot. O zot. Nuk ndëshkuar. Djali i deputetit është në burg. Tani po, tani është në burg. Pas presionit që bën policia mediatik. Pas folja i. Pas folja i zotria pa. Mor zotri. Të lutem. Se ka një vit. Ora që tart lutem. Mor të lutem. Vjen keq ose ka një vit. Si ka një vit? Ka qenë 10 orë ajo vajza. Ka qenë 10 orë që ajo denoncon. Dhe nuk bëhet asgjë. O zotri. Të lutem shumë të flasim me fakte. Me fakte po flasë edhe unë. Faktet. Fakt. Faktet janë këto. Cilat janë faktet? Faktet janë këto. E para deputeti nuk ka ushtruar asnjë influencë për djalin e tij. Po pse nuk arrestohet djali i tij? Mund të lë ta mbaroj. A mund të lë ta mbaroj? Ata kërkojnë. A mund ta mbaroj? A mund ta mbaroj? Po s'mund ta mbaroj. A mund ta mbaroj? Është turp që ti, goxha gazetar, më thua mua pse nuk u arrestoi, pse unë arrestoj. Jo, jo. Qeveria arrestoi. Jo, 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 se është djalë deputeti, prandaj nuk u arrestua. Edhe ajo vajza prodhi në komisariat që ka qenë 10 orë. Ka qenë 10. Shpifje, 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 shpifje që sepse ka një vit që bëhet në komisariate. Të lutem shumë. Shumë denoncime dhe tre. Të lutem shumë. Vjen keq tani. Policia e shtetit, unë përgjigjem për pjesën që ka të bëjë me pushtetin ekzekutiv. Unë nuk përgjigjem për hetimin. Ju di, ju jeni bërë edhe prokuror, ju jeni bërë edhe gjykatës, ju jeni bërë edhe inkuizitor në këtë vend. Më lejo të mbaroj. Inkuizitor, prokuror, gjykatës, i bëni gjithë ajo. Tash ti, pse nuk u arrestua sot? Pse s'u arrestua dje? Ai u. Po mirë, më lejo të mbaroj. Po më lejo të mbaroj tash. Po s'u lejo të mbaroj. Më lejo të mbaroj. Akuzon pra kryeministër, po akuzon. Ore, akuzove ti mua. Më the, më the ti mbrojtë atë deputetin që nuk po e mbrojtë, hoqë një deputet që bëri një deklaratë kundër policisë në Facebook dhe mbajtë një deputet i cili ka mbrojtur djalin e vet për të qenë vonuar një femër. Shpifje. Ose shpifje. Shpifje. Ose shpifje. Sepse s'ke. Ose shpifje. Asnjë provë po. Që deputeti ka mbrojtur djalin e vet. Ka prova. A mund të flasësh? Jam prova. O lutem shumë, a mund të flas? A mund të flasësh? Fol më fol. Nuk ke asnjë provë. Kam prova. O zot. Po se ti thua s'ke, unë them kam. Nuk ke asnjë provë. Kam. Nëse ke prova, çojim prokurori. Nëse ke prova, nxiri këtu. Mos thuaj kam prova. Po ti them pra, do ti them prova. Dëgjoj këtu. Do të mos fituaj mos jam prokuror. Unë po flasim për këtë. Vlerësimi im është i qartë, që si drita e diellit. Vajza ka denoncuar. Polici për katës. Ka marr pezullim vetëm sepse në mbrëmje ka thirrur edhe palën tjetër dhe të nesërmen 24 orë çështja i ka shkuar prokurorisë. Ça tregon kjo? Polici duhet ta arrestonte në flagrancë djalin. Ai nuk duhet ta thriste. Ora djali bret kom. Polici, djali s'u ka djali komisariat. Ka marrë marr fund kjo punë. Ka marr fund kjo punë. Ju jeni policia, ju jeni prokuroria, ju jeni gjykata. Ndërkohë që tani ju do ta bëni. Vetëm një pyetje kam. Ora zotri, do mbledh flas. Ora do mbledh flas fund jam versionin tim. Ora njerëzit nuk janë të interesuar. Ora pyetjen e fundit. Ora pse është deputeta i zotri? Ora di pse është deputeta? Se nuk e ke marrë deputeta. Ora di pse na shohë një. A mund ta thuash ti që? Shpjegoj edhe këtë gjë. Ta shpjegoj. Ç'a është ai ai për çfarë vlerash ka ai këtë deputet? Ta shpjegoj patjetër. Të na thuaj. Po pra, ç'u është çështja? Ta shpjegoj. Njerëzit po na ndjekin që dëgjojnë çfarë përgjigje ju japun ju. Jo se çfarë provash dhe mendimesh dhe fantazish. Edhe si po jep. Sa gjëra manipulime që mund të shtir. Ndaj nesh ndaj publiku. Po bëj manipulime? Po patjetër, sepse po thuaj që jo, po thon një gjë të vërtetë. Qoftë se do fliste Rama patjetër, po thua shpifje un manipulim po un manipulim po e bëj më të ulësh, po e bëj. Un s'po shpif. Un po them. Ora ke bllar, un po them të vërtetën, le të ja përgjigj. Un kam një. O do mbrojtë ja përgjigj. Po pritni se do të them, do të seroj diçka. Kemi 20 vjet që ushtroj këtë profesion dhe ju dini shumë mirë që un nuk shpif. Ora zotri, ju jeni një, ju jeni një, ju mund të jepni prova që un nuk shpif. E dini shumë mirë këtë gjë. Do të them që nuk shpif. Të mbaroj të jap versionin tim. Juve me çat mbi nga çfarë lartësie, më le ta mbaroj, mos më ndërprit. Nga cila lartësi morale? I jep ti drejtën vetes. E kam lartësinë morale absolutisht po. A mund të flas? E kam valla. Ç'të them tani? Fal, nuk do të ndërmend, vazhdo. O valla, dhe lëm me. Po nga cila lartësi morale mor zotri
mund t'i jepet e drejta vetes, po të them ty, që të përgojosh edhe të përçmosh një person. Prit pra të përçmoj. Qërë është ai deputeti dhe ai deputeti atje? Nuk e përçmova. Jo, jo, unë e përçmoj atë. Atë është babai një djali që ka dhunuar një grua, po. Nuk kam asnjë problem ta them. Unë e përçmoj. Jo, babai në një djali që ka arritur një djali i cili dhunon një grua. Mose nuk besoj te ju. Mos ta ardh në shpinën tënde. E thot ai libri. Mos gjyko, se do gjykohesh nga gjykimi yt. Jo, do gjykoj dhe do ndihmoj njerëzit të gjykojnë burrat që sa trajtojnë keq gra. Mos ta ardh në shpinën tënde. Dhe ai burri që juve po e merrni për gojë pa njohur fare, s'dini fare as kush është. Mos duhet ta njoh fare. Po ju nuk doni pra, ju nuk doni ta njihni fare. Luna e sollës, ju e bë deputet. Megjithatë ikni nga ai burri, ikni nga ai burri se kele me burrin. A mund të flas? A mund të flas? Ai burri është i zgjedhuri i atij komuniteti për disa mandate rresht në atë komunitet. Është i zgjedhur nga ai komunitet. Dakor? Është i person që i njeh ai komunitet atje. Deputetët në gjithë botën janë një pjesë e vogël që i njeh gjithë populli dhe pjesa tjetër e deputetëve në gjithë botën janë përfaqësues të komuniteteve. Janë njerëz që përfaqësojnë realitete të ndryshme të vendit. Ai burri që ju sa njihni dhe që sot është pranë shtratit gruas që po vdes nga kanceri dhe që nuk është marrë fare me djalin dhe përkundrazi ka thënë djali të shkoj aty ku e meriton. Ai burri që ju e merrni bëni gjyqi këtu pa pikën e turpit. Edhe thoni të ketë turp, babaj, se djali një hajvan. Nuk ka nevoj për të tonë. Një hajvan në 20 e ca vjeç, këtu për këtu lere. Le me lere tani, mos tregon mu nevojën ti. Mos tregon nevojën. Po që shkyton tani, që shkyton me gisht. Shumë gabuar timen dhe njerëzë që merën e për. Ju kujtoni se ne jemi të gjithë derra të knaqur që rrim dalin dhe shpifin. Jo për jo, unë po të them ty dhe jërë tjetë dhe më gjohë mua me mëndi këtu. Ai burri, që ju e përshmon ti që kush është ai burri, ai është një përfajsus. Po në nësimi në samim blenë asamblesë, o të rudina, nuk kemi blenë asamblesë socialistë. Ai është një përfajsus, i ati komuniteti, më pyta, po t'ja përgjigje. Është një përfajsus, i ati komuniteti, dakor, i cili nuk ka influencuar në asnjë moment për të mbrojtur djalin ti. Djali ti, djali një deputeti është në burg, ky është standard i kësaj qeverie, ky është standard i kësaj konkurrence, nuk se pse keni pasur djemë e kryeministrave, që i fiknin cigare në balë kamarierve, bashkë me bodyguardët, dhe nuk uzonin atë shkruani ju. Kush e tha këtë gjë? Po. Po kush e bën? Çe se shkruan për djalin atë? Atëre, ky ne mbyllëm pjesë dhe kalon pjesën e tretë se më ngelën pa fund pyetje tjera. Mbyll lutje me kriminalitetin. Po mëse jo vetë mbyll të shirë. Ky çfarë këtë betejë thaj se bëri? Ky është e vërtetë. Ajo ka qenë. Nuk mund të jap ti timin e faktit të tjerë. Nuk mund të jap ti timin e faktit. Shkoni shihni kamerat e komisariatit. Po nuk është vetë. Fare as Moran Ball, jo, as Rahman, as Artur, nuk e thash atë. Nuk e besoj. Po dini thoheni që është vërtetë. Nuk e thash atë. Se e jepni. Ora nuk e thash atë, nuk e thash. Se nuk e kundërshtoni këtë shpirt. Po kundërshtoj tjetër. Se nuk e thoni publikut. Se s'ia tregoni publikut, çfarë pa vërtetë. Kam parë gënjeshtra. Kam parë kamera. Po ju kushtoni për servirun. Po servire kamera do ishte, por në këtë histori, ka një pikë. Ka një pikë. Më jeroni vetë të flas. Po flasun. Ka një pikë. Që pavarësisht se ju mund thoni që babai i djalit nuk ka ndikuar, por ju po thoni njëkohësisht që babai ka 20 vjet që komandon komunitetin atje. Dakor? Po e përdoret këtë fjalë. I zgjedhur dhe nuk thash fare sigurisht ka tarafin e vet atje, ka njerëzit e vet atje dhe kur vjen djali i tij në komisariat sigurisht që vjen dali deputetit. Ja po ta them këtë. Kto janë mohbete? Dhe kur shkon vajza, dhe kur shkon vajza dhe jep denoncimin dhe shkon në fushkuri që të raportoj, shkon raporton te oficeri policisë gjyqësore, tregon shenjat e saj në trup, tregon dhunën e psuar dhe oficeri në vend që të bëjë arrestimin flagrancë të djalit të deputetit. Nuk bën gjë tjetër vetëm e thret djalin deputetit dhe thotë hajde këtu, rrim bashkë këtu dhe ta zgjidhim këtu. Po. Iku ky oficeri, iku ky. Iku ky sepse nesër të nesër më na shkojnë. Jo, ky nuk iku vetë, o që nxik. Po pra iku rasti. Po, domethënë e mori nuk iku, më nuk iku, u mor mas. Po pra, dhe nuk e mori masën, të vdekur e mor. O zotri, këtu çalon historia. Domethënë pse shikon në keqë dhe shikon edhe dëshkimin. Sepse ky oficer kishte të gjitha atributet e tij për të bërë arrestimin flagrancë të zotrisë. Po këto i di ti, unë si di, doktor, ti je prokuror. Okej, ti them. Ti si prokuror. Okej, ti them. E di ti. Jo, e ka kodi penal, nuk e kam. E di ti si prokuror. E ka gjithë procedura penale këtu. Lutem sa iku. Të nesërmen vajza shkoi në Durrës. Dakor? U pezullua oficeri policisë gjyqësore. Prokuroria e mori çështjen. Mbaroi. Ja cak. Mbaroi. Jo, nuk ka mbaruar. S'ka mbaruar. Mbaroi. S'ka mbaruar historia. Jo, ka mbaruar. Tuni historia. Jo. Ktuni. Se me mua, un nuk jam prokurori i Republikës së Shqipërisë, merrem me prokuror. Po, u di të them.
policia e shtetit ka vepruar sikur më parë. Sikur më parë. Por zotëri jam unë, zotëri jam. A ta mbaroj? Mos e s'do të dëgjoj gjithë procedurat e hetimit. Po mbyll dorë procesin e tretë. Jo se këtu do të çalon historia. Mbyllë një moment dhe riktheu në pjesën e tretë. Erli lutem. Të lutem mbyllë këtë pjesë, të lutem dhe riktheu në pjesën e tretë, ndritare me Rudinën. Rikthehem në studio. Atë kohë që më ka ngelur për debatin, dua ta harxhoj vetëm për pyetjet tuaja. Kjo është shumë e rëndësishme. Dua të largohem çdo debati mes nesh për shpifje, fyerje, për marrëdhënie të kryeministrit me qeverinë. Nuk është kjo arsyeja e këtij emisioni. Megjithatë, më ndihmoi regjia të tregoj një moment, një fotografi të zotit Rama, duke kërkuar ndjesë zotit Rama që ja u risjell në kujtesë. Është një moment i vështirë që ju keni kaluar, jeni rrahur për fjalën e lirë. Tani cili është marrëdhënia juaj me fjalën e lirë, duke rikujtuar veten atë kohë? Kur për hir të fjalës kjo që juve në qoftë se do t'i bënit këto në një vend të BE-s që ka dënimin me burg, ju ishit në përburgje në një pjesë të madhe për mendimin tim. Gazetar. Po, po. Juve. Por çka janë burg? Asnjë vend i BE-s që ka shpifjen me burg. Asnjë. Zero. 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 Tani un baste nuk vë, zero. Sepse do të nxjerrim nga liçi. Rakiblar. Më thuaj një vend të BE-s. Rakiblar. Po. Un baste nuk vë. S'kam vënë kurba. Asus dhe baste. Sepse nuk sfidohet e nesër mja thot një verset i Kuranit. Tani, po të them që, s'po të them që kjo është shpifje, se kjo s'ka lidhe me shpifjen, kjo është padije në rrasin konkret. Dakor. 20 e 5 vënde, nga 28 vënde të bashkimit Europian, shpifjen e kanë në kodin penal, e dënojnë me gjobë dhe me burgë. Kroacia ishte në negociata, e hoqi, si që kemi e gjurë dhe ne, dhe u futë në bashkimin Europian, e vuri shpifjen. Po të lexosh nenin e shpifjes i ka Slovenia, unë po të them një pjesë e juja ishit në përburgje në Sloveni. Me këto që merri përsi për të bëni ju, që i bëni njerëzit, që i qepeni njerëzve me... Jo, po tani u lutem pse un po them, tani un s'di çfarë flas me ti. Dakor, po thuaj ata. Un po flas ti, ju më valla, jo ata, më jo, ju, kategoria ju e kam me kategorinë. Po jo, sepse ka. Sjeni të gjithë njësoj. Po them edhe un politikan kategoria. Ore sjeni të gjithë njësoj. Un po flas me, un nuk thash do ishit të gjithë në përburgje. Thash një pjesë e juaja në Sloveni, në Kroaci, në vende të tjera të bashkëtinë do ishit burgjeve, se nuk i bëjnë gazetarët këto që bën, nuk i ndon, un s'kam parë. Ore kam, ore po të them, unë të pak në këtë pikë mund të thoni që s'jam njëri që kam parë. Nuk kam parë, më nuk e kam parë, nuk kam parë, nuk shof gazeta, nuk shof portale, nuk shof debate, asë në Francë, indjek, në Angli nuk diskutohet, asë në Itali që është kulmi në kuptimin e Bashkimit Evropian, ku të bëhet kjo, thrasin kryeministrin, i bëjnë atë, i bëjnë ironi, i bëjnë pyetjen, i hedhin ato shigjetat, po këto që bëni ju janë gjëra që nuk imagjinohen. Tani, ikin nga qa bëjnë leqë lutën, të rri krimi. E kisha e këtë bëndi i kardë nga politika së drama, nuk kardë nga media. Edhe me që folet për burg, jemi 27 vjetë në basë instalimit kërealizmit në këtë vënd, dhe nuk e një... Mos më merë, të lutëm shumë, mos më merë mua tani, më merë fjallë më shtërmbronë. Fola për bashkimin Europian. Gjithë emisioni... Unë për vetën time... Po ju e njësë në 2015. Absolutisht, absolutisht, nuk kam pasur dhe nuk kam fare, se nuk meriton një shpifës, një supë t'ja paguaj shtetin burgë, pa kushtojnë burgosëri. Nuk meriton një supë t'ja paguaj... Shpifësit duhet të tundin lekët që i fitojnë me shpifje. Kur do vi dita që politikanët përduar të jenë pasekurave, zotë Rama, të hanë supën. Politikanët shpifës. Kur do vi dita. Dhe gazetarët shpifës duhet të tundin lekët. Zotë Rama, keni premtuar ndryshim të drejtësisë në të vënd. Kur do vi dita që të kemi një politikan, ose ish politikan të rangu të lartë, të dënuar, se në këtë vënd, jo vetëm këto 5 vite që jeni në pushtet, po gjatë gjithë tyre 27 viteve, mbi zotron kultura e impunitetit, e pandeshkueshmërisë. Nuk ka një politikan
mbas hekurave. Jam dakord. Të nivelit lart. Jemi dakord 100%. Çfarë po ndodh për të shkuar këto? Po në këto 5 vjet që jam unë. Sepse ju keni marrë përsipër të udhëhiqni reformën drejtësisë. Po në këto 5 vjet që jam unë, ka ndodhur një gjë që nuk imagjinoj dot përpara këtyre 5 viteve. Që të bëhet ajo që po bëhet sot. E keni parë vettingun e? Vettingu po bëhet. Po deri tani vepra, kryevepra penale që është korrupsioni për mua në nivelet larta nuk është ndryshuar dhe nuk po ndryshkohet. Të lutem, të lutem. Dakor, pra, më vonë. Mund të kërkoj dekada këtu. Elit, të lutem, se ky është problemi ynë, nuk është i publikut. Lutem, lutem. Jo, ky është problemi i vendit, nuk është problemi i madh i publikut ky. Korrupsioni është, të lutem. Ka i arsye pse? Pse nuk është ndryshkuar? Sepse ka pasur një martesë të pashpallur. Por të faktit, midis politikës, pushtetit dhe gjykatës dhe prokurorëve ka qenë. Dhe nuk mund të do të... Çfarë po bëhet? Po bëhet pastrimi i pallatit drejtësisë. Dhe të gjitha ata që... Si po bëhet pastrimi? Jep, me vettingun pra. Të gjitha ata që... Nuk po flasë për korupcionin, nuk po flasë për vettingun. Korupcionin e ndërshkon prokuroria. Po pra, prokuroria. Po. Dhe prandaj po pastrohet... Që ju e zgjodhët në mënyrë të njashme. Në mënyrë të njashme. Prokuroria dhe gjukatë. Prandaj po pastrohet... Pa tjetër dhe policia. Prokurorën e zgjodhët në mënyrë të njashme me shtetet bashkuara të bashkimin Europian. Dhe policia shtetit e ndërshkon korupcionin, që bën denoncime në prokurori. Është në ligj. Policia shtetit, kryeministër, po pra, po jo. Sa ju të intereson? A policia shtetit shkojt kapi? Shkojt kapi për korrupsion? Jo, po ti zot Rama, këta të mbajnë, këta të mbajnë opozitës, ë? Është jo, ata në opozitë kanë gjeta, po këta këta qeveris, këta qeveris. Rama vetingu, qeveris mund të kap. Se ku ishin ata? Ata, ata ti kap, po tu gjej ti kapi dhe ti fusi në burg. Policia. Edhe ku të doj? Policia. Po tu gjej fakte. Ti jetoj policia? Që fakte mund të kanë për korrupsion? Ti jetoj policia. Fal, faktet janë, fal, faktet janë në ministri. Kemi vënë në reforma ndrejtësi, ka parashikuar gjithçka, ka parashikuar strukturat e posaçme për të luftuar këta të nivelit lartë. Ja struktura speciale në reformën e drejtësisë që do të krijohen me kë? Do krijohen me ata që do dalin të pastër nga vettingu, se nuk do fusim atje merr lum te e vër lum andej. Do të thonë hiq kazinot e shto bastet. Jemi dakord këtu. Kjo është skanë më të vërtetë. Anti po. Ju fat pak më parë që nuk e kam deklaruar që do bëja ndryshime qeverisë në shtator dhe nuk u bën ndryshime. Po çka kemi ndryshime të qeverisë më parë? A do ketë apo do ketë? Okej. Patjetër. Puna patjetër. Po mi pra tash më lër të bëj një pyetje edhe ndryhim këtu. Un po për kë bëj pyetje. Un po bëm gati të bëj pyetje. Ti do jo. S'do bësh pyetje. Po publikut ajo. Ndryshimet e qeverisë janë puna ime. Po po, dakor, dakor. Dakor, po puna e juaj është në dorë të tyre. Puna juash, po puna, jo private, puna detyra ime. Ne të pyesim detyra juaj, çfarë kemi? Ne mund të pyesim patjetër. Kërkesa e llogarisë është jona. Puna është juaj. Faleminderit. Ata bëj pyetjen? Eksakt, kërkesa e llogarisë. Ata bëj pyetjen? Po. Faleminderit. Në mars të këtij viti keni deklaruar në Elbasan që o do mbaroj rruga Tiranë-Elbasan, o do mbaroj Damian Gjiknuri si ministër. Po. Si zgjidhjet jemi në tetor tash. As rruga as Damiani. Ozo. Jo, përgjigjem. Është pyetje. Përgjigja është shumë e qartë dhe shumë e thjeshtë. Deri në fund vitit kam thënë, në fund këtij viti, duhet që ky aks mbaroj. Jetë i përfunduar. Problemi i vetëm që s'ka lidhje me ministrin është që ne pati një vonesë në financimin e ri. Do deklaratën, do i qëndrojnë deklaratës, do të rriqesh nga deklarata. Dhe deri në fund vitit do shkosh në krahun tjetër pa i rënë nga ato gjarprimet. Ose s'do jetë Damiani. Është po. Po, okay, presim 31 vjetorin, me lojë dhe fakt, o rrugën... Do hapet aksi, por nuk do tjetë e përfunduar në kuptimin e plot, që t'jemi të qartë. Me dy kare gjatë... Po, po, asë do hapet, po, shtrati do jetë i hapur, pa tjetë. Në rrasë është mbaron, pas të... Kryeministër... Shtrati do jetë i hapur. Shiko, me që ju thatë, ju thë përgjithsisht toni që keni bërë reforma, gjatë të kyre presitit. Jo, them unë, më këtë se them unë, kjo është fakt. Ja, po, jo marrë një faktum, po, jo marrë një faktum, po, jo them që kam një disa shifra zyrtare këtu, nuk po hym shumë gjatë, të reformës teritoriale. Që ju e trumpetuat si një arritje shumë të madhe, reformë teritoriale, po. Dhe ndër të tjera, thatë që do kursenit dhe para publikut shqiptar, rritkut e 800 milion euro, që merin këto këshillat komunale, etjere, etjere. Unë po ju jap një shifër, këtu kam një shifër zyrtare, dhe thotë, në 2015, shpenzimet për personel dhe paga ishin ndikut e 2.7 miliard lek të gjitha bashkive. Sot në 2018 janë 5.2 miliard. Pra shpenzimet, pra bashkit janë ullur,
janë bërë 66 sa janë, nuk janë atë, por janë dyfishuar shpenzimet për paga dhe personel. Pra, ku është efekti kësaj reforme? Nuk është e vërtetë që janë dyfishuar, janë rritur. Po më lëmë të... Jo, kryeministër, janë 2.7 me 5.2. O, tani më lexon një fletushka atje dhe... Jo, shifër zyrtare, nuk është... Baj përgjegjësi për atë, nuk të... Dakord, janë rritur, është e vërtetë janë rritur. Pse janë rritur? Janë rritur për shkak të një fakti që është negativ. Do të ulesh normalisht, sepse ato janë ulur komunat. A mund të flas unë? A mund të flas? A them unë ta marrësh vesh? Dakord. Që bashkitë në autonominë e tyre financiare, parat i kanë një pjesë të grantit të parave që i kanë dorë vetë. Dhe qa bëjnë? Rrit, e fry. Ne në këtë buxhet që po bëjmë, do të vendosim një limit. Pra nga lekët që jep qeveria, ti nuk mund përdorosh më shumë se kaq për paga. Dhe për çdo më thënë me paga, për vende pune, se fusin njerëz në punë. Dhe faktikisht kjo është vërtet, është fakt. Por një reformë si kjo do kohën e vet, nuk është diçka që u tha dje edhe u bë sot. Ato do pranojmë atëre që ky Jo, më nuk do pranojmë asgjë. Jo, fakt, do pranojmë faktin që ajo që unis të bëj nuk doli e kundërta. Jo, s'ka po i shtohen para publikut. Ajo që unis të bëj ka po bëhet në shumë drejtime, në këtë drejtim. Atë është efekti pozitiv i kësaj reforme territoriale, më thoj, një nga efektet. Sa të dush ti? Përveç faktit që sjell më shumë vota për Partinë Socialiste. Pse? Ndonjë tjetër efekt ka? Pse sjell më shumë vota? Po ky është fakt, sepse. Pse? Po tani ju kam thënë. Mos të hyjmë tani. Ju kam thënë dhe kjo nuk është për ju, kjo është për Irfanin. Po. Për pronarin. Po, për mendë. Që të vëri para. Jo, të vëri pa pronarin. Ka pronarin. Ja pra ta them unë. Çfarë lidhje ka pse për mendë? Që të vëri para. Të vëri ca fonde për mediat, për ju. Po. Që të bëni sondazhe. Bën, ju kam thënë, mos u merrni me mua, mos dëgjoni mua. Po, shikoni sondazhet, gjithmonë se janë bërë sondazhe. A ka mundësi të flasë? A mund ta mbyllim këtë pyetje pa ikur nga sondazhet? Shumë sikas se çfarë parajgjoi unë, jam unë është shumë sikas e parajgjoi. Juve bëni sondazhe. Dhe do të shikoni që Partia Socialiste dhe gjithë kjo që po ndodh lidhet me një fakt që Saliu e di më mirë nga të gjithë ju. Dhe e thot, nuk fitojmë dot me vota me Edi Rama. Shtojës, po atë do shtojë patjetër, edhe pjesën tjetër. Po patjetër, atë do shtojë. Po unë po shtojë pjesën tjetër. Po patjetër, atë do shtojë. Jam në minuta tjetër. Dhe për atë pjesën tjetër, ju duhet bëni sondazhe që të merrni vesh. Është si thot Saliu apo është si thot unë? Sepse ke sondazhet nuk e kap dot unë gjithë popullin dhe ta kërcënoj me krimin apo ta blej. Juve pyesni popullin dhe do të shikoni Partia Socialiste. Nuk mundet dot nga këta. Dhe sa më shumë këta bëjnë kështu, aq më thellë do të humbasin, sepse populli në fund ditës nuk është budalla. Okay, ne kemi 1000 probleme, nuk diskutohet. Ja u thash që po të jetë puna për ta kritikuar qeverinë dhe për pakënaqësi ndaj në çdo sektor. Ktu e ke më të pakënaqurin në Republikën e Shqipërisë se i di nga brenda gjërat, por ama ne nuk jemi të pakonkurueshëm sepse këta janë komplet jashtë shinave. Do një parti politike që bën atë që u bën Bruxelles dhe një media nuk pash një sikur ta kishte bër një opozit në Francë, ta kishte bër një opozit në Kroaci, ta kishte bër opozita serbe ta kishte bër atë që bën këta në Bruxelles, do ishte bër nami në media, nami. Nuk pash një të thot, ore qa bërë, ore qa bërë, se përfaqësojnë. Ky është opinioni, pas e gjithë shka u pasqyruaj, është ndodhja ti u pasqyruaj. E keni bërë dhe ju këtë punë atje, nuk e kam bërë. Ne keni bërë të punë atje. Po, Griselda, në barë mund Griselda. Po, si të vjenë zorë që e thunja. Mund të vizor, për siljen tuaj. Ore qa krason. Po çfarë krahason? Atë është bërë alarmu të gjithë Evropën. Që Griselda Elvis Roshit, ore, për 24 ditë mbajtë të thënë ata. Alarm në Europë. Për 24 orë është kërkuar falje. Alarm në Europë, qeveria e mori Griseldën i nxori fëmijë nga parku. Dakor, dakor, në rregull. Është fakt. Je në rregull, je në rregull. Je shumë në rregull, je në rregull. E keni bërë dhe ju atëre, e bëjnë dhe këta sot. Dhe juve që jeni këtu, juve këmbi këmbë edhe i jepni miletin. Po ulen të dy në drek, kanë drek të dy palet, shumë të lumtur, se shohim vetë të pisën tjetër. Ore, që jetë ka me dy palet, këtu është raporti që ke ti me publikun. Ti je i besuar i publikun, nuk jam... Unë jam i besuar i një palë. Mund ta toleroj edhe ti opozitën. Unë jam i besuar i një palë. Lërmë të çojmë opozitën. Ajo ska lidhje me opozitën. Ta ulantin. Ajo ska lidhje. Mund ta mund ta largoj. Mund të vizoj. Për çfarë vizoj? Largoj ta ulantin. Për çfarë largoj? Për çfarë? Për çfarë? Për akuzat. Çfarë problemi është kjo? Për akuzat. Po është turbër. Nuk është turbër. Është turbër. Nuk është turbër. Është turbër. Të akuzosh në shekullin e 21 pas një provë, pas një fakt. Ta bësh tjetrin fajtor
Dhe ti, ka prokurinë që ka thuash, në vend se nuk ka prokurinë. Po mirë prap, pse nuk doli? Dhe ka të drejtë romake. Atëherë. Ti që je gazetar, i thua ti, ç'a thua ti? Mfal, fal. Ti që je gazetar, ti që je media, i thua ç'a thua ti? Ky është i lidhur me drogën? Patjetër. Po, po. O zotri Taulant Balla akuzohet që ka qenë komisariat. Është vërtet? O zotri. Ore ti ti. Atëherë. Taulant Balla akuzohet, duhet ti të më këtu. Po, po. Do të përgjigjem. Do ta përgjigjem. Do të përgjigjem pra. Taulant Balla akuzohet nga opozita që nuk duhet të jetë në krye delegacioni, se ka qenë komisariat, i ka vënë armën kokë politikë. Është vërtet? Po, nuk e di. Nuk e diti. Po, më nuk e kanë thënë. Nuk e diti. S'ka dalë gjyqësori. Nuk e diti. Atë për sa kohë ti nuk e di, Taulant Balla është i pafajshëm. Jo, nuk e di me këtë. Fakti juridik dhe fakti politik një lloj tani. Një sekondë. Sipas fakti politik dhe fakti juridik janë një lloj tani. Okej, Taulant Balla u akuzua se ishte në kategori marr fund. Taulant Balla u akuzua se komunikonte me Ali Zotin. Taulant Balla akuzohet se ka bërë 57 viktime me Edmond Begon, një person i dënuar për organizatë kriminale, i cili fiton tender me para publike. Dhe ju nuk keni marrë asnjë mas ndaj drejtorisë, ndaj prokurimit publik. Dhe po them që akuzohet Taulant Balla, nuk akuzohet Pandeli Majko, nuk doli në urë, thoshte ishte Pandeliu në komisariat, nuk doli thoshte ishte Pandeliu në Izotin, nuk doli thoshte Pandeliu ishte me Begon. Kjo është një, kjo është fundi botës. Domthonë kjo logjik është për ju po. Për mua, më për mua se unë po flas. Edhe për ne është fundi botës kjo. Kjo logjik është fundi. Këtu nuk kemi më në qytetërimin ton, nuk kemi më në shekullin 21. Këtu jemi në barbari. Këtu jemi para Romës antike. Para Romës. Dakor, ky është gjykimi. Para Romës. Ky është gjykimi juaj. Ti thua Taulant Balla akuzohet për se ka bërë fluturime të qarta. Po ti ku je? Mirë, dakor, atë komisariatin nuk e di. Thashë, ka bërë fluturim atë. Fluturim, po jo çarter. E çu më thon, gjithë fluturojnë. Patjetër, po fluturosh me Edmond Begon për dorë. Morë zotëri i dashur. 57 herë. Dhe ky Edmond Bego merr tender publik. Morë zotëri i dashur. Dakor që s'duhet ta marr. Ore, kuptoni çfarë ndodh. Kjo është arsyeja pse bën shpifjet. Që të përfshiheni ju në këtë molefje dhe ju në vend se të kërkoni llogari. Kërkoni llogari, sepse ti ke detyrimin ndaj publikut. Ti publikut nuk mund t'i thuash në mënyrë pa filtr që Taulant Balla akuzohet për të. Ti duhet t'i thuash publikut. Sistemi Teams është një sistem që nuk ka nevojë për kontestim. Ti duhet çat sistemi Teams, çes sistemi. Sistemi Teams që daljes në linjë tregon që këta dy persona 57 herë kanë udhëtuar bashkë njëri me tjetrin. Ore lërini këto çmendurira, mos e këto janë çmendurira. Këto çmendurira po janë marrëzira. Ne po them faktin. E kupton çfarë thua ti apo jo? Po, çfarë po them? Domethën, bjeri njërit dhe pastaj më mirë hiqe se tani ky është i akuzuar. Edhe mund ta kishte. Ju e keni pyetur vetëm një herë tani shihni ai shumë. Edhe mund ta kishte hequr për të kursuar për shfaqen. Edhe thoje kurseva për shfaqen. Ah, domethën, shpifsi nuk ka fal. Përdhunusi nuk ka fal. Ai që është viktimë e shpifjes, dhe vendi që është për këtë e cakton gjykata. Po tira gjykata, po tira gjykata. Ore për sa kohë gjykata përcakton njeriu është i pafajshëm. Kjo është e drejta romake. Po çfarë? Ora të mirë, shkon në burg, po jo se para gjykatës. Nga ana morale është të gjithë. Sepse fakti politik nuk është i fakti juridik, janë dy gjëra të ndryshme, kryeministër. Jeni debat politik. Dhe opozita po thotë. Opozita po thotë. Kemi marrë negociata. Profesionalisht jeni të marrë fund, po njerëz, jeni njerëz. Po flasim profesionalisht. Jeni, ju kanë ngelë ju gjë këtu brenda. Çdo më thon këtu. Ora keni gjë brenda. Ora të bëjmë një provë bashkë. Vëre veten në këtë pozitë. Unë të sulmoj një javë dhe them Robert Rakiplari. Jam në punën time, s'kam nuk kur të jem në politikë, atëherë është tjetër histori. Shumë kur të jem në politikë. Është tjetër gjë, pra është gardhi, e di shumë mirë. Ore, unë po të them të organizoj një ofensiv shpifje ndaj teje. Ore, jam në punën time, s'ka lidhje, çfarë organizo? Po një minutë më. Po. Të godas imazhin e panoramës që ti drejton. Po. Edhe si do ta ndjeje ti veten sikur pronari jot thotë disi shpuna për një gjë që është shpifje. Do të rishen derisa të sqarohet shpifja. Do tani ti se po na cënohet imazhi. Po mund ta thoshte patjetër. Për shpifjen. Sigurisht do të ndoftem. Po ora do ta organizoje ti. Do ta organizoje ti se ti je autoriteti i lartë. Prandaj s'ke po të bëj autoritet. Ti mund ta bësh. Ti je pushteti moral i një vendi. Prandaj nuk do të pronar se ti mund ta bëj, ai nuk e bën. Për këtë gjë. Nuk e, nuk e di këtë gjë. Ai bën atë, bën atë se bën ai. Nuk keni thënë, ju nuk e mbaroj. Problemi është vetë. Ma jeni shumë, nuk e di. Ktu është, domthonë ktu se disi shpuna. Në qoftë se nuk bijem dakord për ca gjëra që janë si puna e Shqipes, si që kemi ne që kuptohemi që flasim Shqip, që është bijem dakord për ca parime. Për Elvis Roshi nuk bijem dakord në. Ne thoni më është dënuar, ti thoi është a x, s'ka problem, a ju dënuar, iguaj, s'ka duhet më. Ju nuk thoshit është dënuar. Si? Jo. Po, është dënuar, ka dënim, dhe vetëm ju thoshit jo, s'ka dënim, s'kam pa, unë kam pa letrën e Ministrisë së Drejtësisë, edhe për mua s'është dënuar. Thosha të vërtetën. Por erdhën
Kur erdhi? Kur erdhi? Faktet? Po, kur erdhi? Mbaroi. Kaq. Po, për sa kohë? Pse nuk hetove privatisht për para? Kam bërë gjitha hetimet. Dhe ta bërë gjitha hetimet. Si kryeminist nuk thonë informacion. Opozitës ja kam kërkuar kush cili ambasador më. Jo, jo, informacion, informacion. Ja kam kërkuar të gjitha informacionet. Dhe unë nuk jam inkuizitor, malera malera. Unë jam inkuizitor. Kjo është një barbari dhe këtë nuk e bën asnjë qytetrim jo demokratik. Po Roma antike nuk e bën. Një qytetrim demokratik kur që kur vetë kryetarin e bashkisë të dënuar ta thotë që është i dënuar. Kur vetë punesën e hipotekës të dënuar ta thotë që është i dënuar. Kur e vën Saranda të thotë që është i dënuar. Lëreni këto, lëreni këto. Po mirë, lëreni këto. Kjo është inkuizicion. Kjo është inkuizicion. Do të hiqë ti taulatin, i bëni nder Shqipëri. Ata që shkojnë turprojnë Shqipërinë atje dhe flasin si flasin si u kanë dalë nga pylli. Ata kanë problem. Po si janë atje? Ora shihni atje. Ti je i besuar i publikut. Unë jam i besuar një palë. Ata janë besuar një palë. Ti je i besuar i publikut. Publiku që na që hap televizorin tënd. Po bëj pyetje. Publiku që konsumon. Po, do të konsumon median tënde ka të drejtën të thotë ty. Kta thon kështu, ti ç'a mendon? Po të them, po të bëj pyetje. Si është e vërtetë? Po të bëj pyetjen. Jo, e sorë keni ty. Po të bëj pyetjen. Ai kupton ku keni arritur. Ju keni arritur në pikën që bëni gar kush merr babalen në emision. Po ju keni marr fund më. Po bëni gar kush merr babalen. Po ti pra kush koni të dy palët e babalja të Ali Zoti, ato bëren personazhe të provojnë. Shpifje, shpifje, shpifje sepse ne nuk kemi shkuar as te babalja, as te Ali Zoti. Videoja të tregonte. Turp për ty. Për mu? Për ty po. Se shoh video si profesionist. Se nesër të bëj unë një video që tregon ty. Se shoh video në zë figurë. Çfarë do të them unë që ja ku je ti? Që të shoh un video në zë figurë. Babalja bëri një akuzë. Ora zotri, mund të bëj unë nesër një video për ty. Bëj unë një video për ty. Po sekondë. Dhe një njerëz që thot 1020 për çfarë kjo të fajson ty. Nëse je duke folur ti. Nëse je ti duke folur, je ti duke folur. Jo, unë jo. Ora zotri, unë mund të marr një nga rruga se ta akuzoj ty. Se na e beson ti këtë personazhin që thotë e kam bërë uzar zërin e agronjë. Çfarë personazh beson unë? Po pra, ora zotri, unë besoj, unë nuk merrem me këtë punë fare. Po ti merr me gjithmonë pjesën. Di të them kaq, që unë e di historinë. Dhe ajo është e di historinë. Se di pra prokurori. Se prokuroria është e pavarur. Se di pra prokurori. Ti skaq se është prokuroria. Se di pra prokurori. Ti prokurori. Po ti pavarur. Skaq se është. Ti the që ti rriti të hënës së zotit. Si e di historinë? Ore, zotri. Shikoj se pa bëjmë gjithë pyetjet njëkohësisht, ëh? Unë e di mbas 24 orësh që kaseta është montazh dhe nuk ka lidhje fare me vllajën e ministrit. Laboratori anglez, më fal, laboratori anglez tha që ne i prokurorisë tha që ne nuk e nxjerrim dot se s'është s'është zëri në nivelin e dur. Ç'a është thjesht? Ka di cili është joti? Ka marrë, po mos të fiste. Ua, pse tregon prokurisë atë që ke marrë ti? Ç'a prokurisë që ke marrë? Ore mos e besoma. Ore mos e them ta besoj. Ore nuk, ore s'të kërkoj fare të mbesosh mua. Po atë pse thua? Nuk kërkoj. Ai që shikon merakun tonë. Pse thu publikut? Un po të them ti nisë. E vërteta Sa që je i bindur që videoja është montazh. Po ja them publikut. Mbaj për veten tonë, pse jo publikut? Nuk e mbaj për veten time. E po intimidon publikun atëherë. Nuk intimidon. Intimidon prokurorinë. E vërtetë. Po e kryeministri. Po e Terezia. Po pra këtu është Terezia. Unë nuk e them një gjë që nuk e di. Unë nuk e them një gjë. Ora pse e di? E vërtetë është mbas si foli Bavalia Tutenberg. E vërtetë është mbas si foli. Pse ju e dini çfarë do ndodhte me e that përpara që prisni se të hanë do ketë zhvillime në këtë ngjarje. Që bëhet ekspertizë. Bëra ekspertizë me shpenzimet e kujt u bë kjo ekspertizë? Sepse nuk është çështje private, ju jeni kryeministri i vendit. Thatë që i kam kërkuar, e kam shpjeguar. Bëra një ekspertizë, e kam shpjeguar. I kam kërkuar partnerëve, ka partner Shqipëria. I kam kërkuar partnerëve dhe i kam thënë ka mundësi të di çfarë është kjo. Dhe si kujtoni ju më, ori jeni vetë, a ju shkon mendja ju se nëse do kishte, ori nëse do ishte vërtet ajo, do rrinin, ori do shkonin të mbështesnin në vazhdimsi ministrin e brendshëm, të gjithë ata që janë turr kësaj pune dhe që mbështesin luftën kundër krimit, po jeni vetë apo? Fakti është që mbas i foli Babalia, vllai i ministrit brendshëm shkon në Itali, u dorëzua drejtësisë italiane apo jo? A dëgjoj. Ky është fakti. Ai u dorëzua apo do të thotë për Babale? Po fakti se kanë dhënë mëshirë të flas. Është rëndësi. Ju keni thënë, Saliu ka ndërmarrë fushatën e tij të ndyrë këtë radhë për Babale. Le Saliu se ka Saliu të Babalia më bëte mua lëshëm. Në stilin e vjetër të nevericë bolshevik, ka ngritur një akuzë mbi histori të sajuar këmbë krye për vllain e Fatmirit dhe vazhdon që ju e vlerësoni. E vlerësoni vllain e Fatmirit. 100% te ka marrë vesh çdo pesh. Edhe peshit e liçenit si dhe e kanë marrë vesh, ato çohet babalet. O jeni vetë apo? Ore ju thoni që Saliu shpifi, po si rezultoi pra vllai ministri është në Itali sot. Shkoi dorzuat drejtësisë italiane. Vetëm po mos thisë babalja kjo nuk do të ndodhe. Unë po them që babalja është ero. Por faktet janë këto. A do ta shpjegoj? Edhe kjo është një arsye tjetër pse ti duhet ti tani personalisht duhet ta çmosh dallimin e madh midis kësaj qeverie, kësaj shumice dhe asaj që ishte.
sepse nuk do ndodhte kur në anë tjetër. Ta them unë se ç'është kjo. Kjo s'ka lidhje fare me të që thotë. Vllai i ministrit të Brendshëm ka pasur një dënim para 18 vjetësh. Dakor? Në Itali. Dhe jetonte në Shqipëri me emër tjetër apo jo? A mund me emër ndryshuar? A mund të flas? Fakte, unë po flas për fakte. A mund të flasun? Po ju plotsoj patjetër. Tani që dhe është në burg është fakt. Kështu që ta mbyll ja, edhe me agresion. A mund të flas të është e rëndësishme kjo. Pra, dhe nuk kishte as me një emër, as me dy emra, kërkesë për ekstradim nga qeveria e Republikës Italiane. Kështu funksionon nga pikpamja ligjore, jo si çdoni ju. Kështu funksionon, nuk kishte. Pra s'kishte asnjë mundësi shteti shqiptar dhe policia shqiptare që shkonte ta kapte e t'i thoshte hikti në Itali. Domthonë nga pikpamja e shtetit. Dhe natyrisht mos më thuaj mua ti. Jo, them nga pikpamja politike, jo nga pikpamja. Ore do mlek që vllai i ministrit. Mos do të rri dashu, po çfarë ka? Ore është dënuar. Ore para punës si o ç'to më thon kjo vllai është i dënuar, më jeni vetë jo. Ore ku jetoni ju? Ç'është kjo vllai është i dënuar? Ore Bill Clinton i kishte vllai në burg, ore në tele. Ore Partia Socialiste ti njerëz që mos ke pasur që merren me drog tani. Ore presidenti ka 2 orë këtu që na drejton gishtin. Ti ke pas paraardhësin e ministrit Brendshëm të implikuar të afërmit të tij me trafik të lëndëve narkotike dhe vllain e ministrit aktual të Brendshëm e ke në Itali, po vuan dënimin e tij. Po çfarë lidhje ka? Po vuan dënimin e tij. Po le të mbaroj. A ka kosto politike kjo? Nuk ka Partia Socialiste njerëz që s'ka familjar të implikuar në këtë çështje. Nuk ka kushtuar një juve të masti kosto. Kjo ti ku nëse jo, është kosto për vendin, është kosto për vendin, është shtetin, jo antari Partia Socialiste dhe hajde flas. Është kosto për shtetin. Vllai i ministrit Brendshëm, po le ta mbaroj. Vllai i ministrit Brendshëm iku me këmbët e veta atje. Jo për të ikë hetimit tu, se s'kishte ku të ikte hetimit. Çfarë do të ikte hetimit tu? Nga cili hetim do ikte? Iku me këmbët e veta atje. Pikërisht për aspektin moral. Për aspektin moral, sepse nëse do vazhdonte të qëndronte këtu, ligjërisht nuk ishte ç'ai bëje fare, fare zero, por nga pamja morale nuk ishte diçka që bënte sens. Po iku mbasi foli Babalja, pra ai që ju tallni, a është e vërtet kjo? Po mos të fliste ai Babalja, ë? Ai nuk do ikte. Kjo po normal mo, nuk do ikte. Pra pse nuk do ikte? Po çfarë arsye nuk do ikte? Sepse nuk kishte kërkesë nga shteti tjetër. A kupton ke logjika? Nuk kishte kërkesë, si do ikte? Si më do ikte? Nuk kishte kërkesë. Shikoj të rutem. E kishte dënuar shteti italian. Të lutem ruaj etikën, ë? Ruani etikën. Ruani etikën. Logjika është. Pa fash logjikën që ministri Brendshëm me ka vllain të dënuar për trafik lëndëve narkotike. Kjo është. Dhe ju vazhdoni se çu sa jam duke e mbyllur. Jam duke e mbyllur. Prap. Po. Ta fe prap sot. Dhe u vërtetuan 100% ato ai. Asgjë. Po çfarë tha? A foli për bilet? A foli për bilet? Ai ke burg. A foli drejtan Zagani për bilet? Kam dalën mbroj bilet, janë vetë apo jo? Po, po këtë tha Zagani, çfarë tha Zagani? Nuk sa gjë për ty. Jo, jo, ka thënë për ministrin e Brendshëm ai. Nuk ka thënë vrap, ka thënë për ministrin e Brendshëm. Dhe sot e gjithë ditën. Atë erdhi dosja nga prokuroria në parlament që e votove e rrëzove për arrestimin e ministrit Brendshëm. Po mirë, po si shpjegohet që sot e gjithë ditën ajo dosja e famshme e ati procesit që bëhet në Itali dhe nuk bëhet këtu, nuk rezulton asgjë për ministrin e Brendshëm. Ato do të thotë gjykata. Po ti po e ka thënë gjykata. Do të thotë gjykata. Po e ka thënë në Itali. Po ti pra, për kë po flet? Cili më? Për ato apo për ato dosje që thu ti? Për ato dosje që rrëzuam ne. Për sa i mirë ai. Për ato dosje sa i mirë ai, pra për ato po them. Po, si shpjegohet? Vazhdon për shtyrë time të prokurorisë këtu në Tiranë. Ora po flas për Italinë, unë le prokurorin në Tiranë. Në Itali. Në Itali. Po. Si shpjegohet kjo? Po çfarë lidhje ka Zagani nuk tha që ai bënte trafik droge në Itali? Ore zotri, më the mua ajo dosja. Zagani foli për Zagani është dhe ju e etiketuat Zagani ndoqët. Ashtu siç kam thënë, e them prap. Ashtu siç thoni dhe për Emiliano Nuhun, për oficerin e policisë. Po, dhe do ishte e vëlitshme që ju të prisni hetimet të ore zotri, si atë tim. Vendimet e gjykatës. Ore zotri, more zotri. Si mund të jepni ju verdiktin? Ore zotri, thoni ne për prokuror. Ore zotri, dash, ore un, ore mfal. Ore zotri, da, ore jeni ju, ore nuk e kuptoj çfarë jeni. Unë nuk e di çfarë jeni. Ore zotri. Ai ka thënë, ora më fal, më fal. Po mi më mirë dakord. Tash i lutem. Ka mundësi. Truaj me tikën pra, ha? Ta ruaj me tikën. Ka mundësi. Okej. Ka mundësi. A ka mundësi truaj me tikën? Kategoria juaj, unë nuk e kuptoj çfarë jeni. Dakor. Kurse unë e kuptoj shumë mirë çfarë jeni ju. Dakor. Por nuk e them dot, sepse jam në një televizion të prime time. Të gjen, të gjen mendja. Të gjen mendja shumë që kupton. Po po të them që si mos e them unë, kur ky njeri ka bërë një letër, ka një datë dhe thot në filan datë, në komisariatin e Fushkrujës, ka ardhur Taulan Balla. Ka ardhur. Po bëhet. Më lënë mbaroj, më lënë mbaroj. Ora, më lënë mbaroj. Po bëhet hetim për këtë. Më lënë mbaroj, më lënë mbaroj. Ta tregoj unë hetimin, më lënë mbaroj. Po them unë pse e them unë, që ta dish ti, ta marrësh vesh ti pse e them unë. Unë nuk i njeh kurrë zotri. Unë mund të bëj gabime. Plot sa të dush ti. Po kur nuk bëj gabime të qëllimshme,
pra që ta shkel ligjin me qëllim, apo që ti bie në qafë me qëllim, dhe kur, unë nuk gjenjej, kur, mund mos e them një gjë, po për të gjenjuar, nuk gjenjej kur, dhe po të them ty që, kur a i thot, filandat, kam qënë komisariat, ka Arta Ulanti, me Revole, me Ramani, me kështu, unë kam par kamerat, ka kamera në atë dit, në atë komisariat, nuk ekziston, jo ta Ulanti pas ky, së shfare, dhe a i ka kujtuar se kamerat nuk punojnë. Dakor? Dhe për fatin e ti të keq, dhe për fatin e keq të gjithë shpifësve, serveri ka ruajtur të gjitha imazhet. Po të mos fliste ky oficer, sepse ajo vajza, si që thaktu, e ka bërë padinë që në korrik. Po mos fliste oficeri, djali deputetit nuk ishte arrestuar. Nuk ishte arrestuar. Antipi telefonu ta mbyll, do ta mbyll tani. Qa të dush? A Ylli, që farë simbolizon? Ylli në kolare, që farë simbolizon? 16 vjeçor. Dhe veçanë sot? A gjë lidhje? Kur të dish autorin e kravatës, pikërisht sot. Të çon në pikërisht sot. Autori i kravatës, të çon për shpifje, të çon për shpifje. Pikërisht sot. Të çon për shpifje dhe në vendin e autorit të kravatës i kën burg. Pikërisht sot. Pyetje bora. Se pikërisht sot kjo kravatë, mund të ishte një kravatë tjetër. Po jeni vetë apo? I keni pyetje bëra, përgjigjo. Pyetje bëri. Domethënë mos gjinjë se nuk gjinjë. Për këtë pyetje do shkojmë në burg, domethënë. Po përgjigjesh, po një pyetje bëra. Për këtë pyetje do shkojmë në burg. Shiko, se mbrapa Endri Fuga i Ramës më solli vendet ku shkon në burg, thotë janë këto me të kuqe. Sa ma dërgoj me vrap. Tu shkohet në burg kaq vëlla. Dhe shkohet edhe për pyetje të kujt e ke ylli, për Enverin apo për kë? Dgjoj, aty shkohet edhe për ato. Po flasim ta, ata mund ta them mendimin tani më lehtë. Po flasim për mund të shkohet në burg, po kanë gjysor pavarur ama. Mësoj diçka. Është kjo e vërtetë. Varet për çfarë shkon. Këtë ta mësoj. Përgjigju, pse po? Po, sa ne për leksion përgjigju. Se ke veshur sot? Mësoj diçka. Pikërisht sot. Shihet nuk diskutohen. Pa diskutim më pyetje pse është veshur kjo kollare sot? Dhe kur i pyet, kur pyet për kuptimin e një shenje, bën pyetjen që bënte realizmi socialist. Lidhja e formës me përmbajtjen. Ndërkohë që kjo është thjesht kënaqësi. Kaq, më thua, kaq e përgjigje, s'ka nevojë për gjithë këtë aksion. E kam zgjedhur për kënaqësi. Mua tani, po ti më thua mua tani që është dita sot. Është dita sot. Çfarë datë është sot? Është 110 vjetori i lindjes së aty. Ë? Merumit. Juve kujtoni merhumin, kurse unë kujtoni Ismail Qemali. Tu kemi, këtu është ndryshimi midis ne dyve. Juve jeni keni lindur shumë më mbrapa meje, po juve ju shkruan edhe merhumi, kurse unë po si më rritur në kohë, jeri nuk akuzova. Kujtoni Ismail Qemali. Nuk ta akuzova fare, nuk e thash gjë. Unë po them këtë gjë që politikanët kryeministët për me veshin bëjnë PR, pra kanë simbol me simbolet. Atje, kështu që edhe pyetja është normale. Ylli nuk ishte për 16-torin. Tani e ikë. Ja shpjegimet do humbiste misteri i shenjave. Kuptove? Mesazh për kupton ato vetë. Mesazh për. Jo, unë kam qartë për çfarë është, domethënë, po jo sa të mendon, atë që shika, dua ta ndrur me një video. Jo, jo për të që më ndihmo për atë që ti do. Jo se tani që të se ju nuk e dini fare historinë e shokut të vet, po për këtë yll hyen burg. Për këtë. Ylli Zi. Po pse se dim ne, pse se dim ne këtë histori? Kuj po se dini? Jeni keni lind vonë. Kur vonë? Çfarë vjen? Lind shumë vonë. Ikim se më la. Ju bëre kohë gjatë, ikë vetë. Më la pak ta. Dua ta mbyll me një, dua ta mbyll me një moment këtu me 16 vjet më parë kur zoti Redi Rama në një studio tjetër, unë jam moderatore përsëri, reagon në këtë mënyrë përballë Patos Lubonjës thjesht në këtë rast. Mund ta ndjek një vetëm një sekondë, është një fragment i vogël për të kuptuar diçka në lidhje me komunikimin publik dhe mënyrën se ka ndryshuar. Edhe emisioni nuk është më pult kuqe. Dhe biletat që të kanë blerë ty biznesmenët do dalin, mos kemë. Zotëri Ramani, çon ti vikin nga studio është problemi juaj, jo jo. Edhe emisioni nuk është më pult kuqe. Dhe biletat që të kanë blerë ty biznesmenët do dalin, mos kemë. Zotëri Ramani, çon ti vikin nga studio është problemi juaj, jo jo. Për bonus, e bëra për kujtes, për të treguar. Biletat për biznesmenët do dalin, 20 vjet përpara, ku i ka biletat këy shpifës? Ishte bonus, këta ka bërë Udina bonus. Ky ka vetëm një... E, në falë se konë, Lubonjës nuk i them do të shpifës, kërse kam këtu për balë. Jo, nuk e mora për ta fyër. Por, ka vetëm një gjë që
e shpëton nga gjithë betejë ime antispifje që ka qenë i dënuar edhe ja fal gjitha. Nuk e akuzon asnjë. Po pse ju do na falni dhe do na dënoni? Ua, e pa pasur mik njëri, edhe shpiftë kush jam mik me ty. Nuk ka. Dhe kur bëra politikan mund ta. Ore, s'ka lidhje miqësia. Nuk e akuzon asnjëri, nuk profesionist, nuk shpiftë fare tani. Biletat me biznesmenët thot. Tani unë se bëra se thola për biletat me biznesmenët. Nuk ka pranuar njëri biletë zotri. Kur nuk kam pranuar unë të presim biletat. Dakor? Ja, gosh, biletat me biznesmenët do t'i dali, se kjo këtë nëzori Rudina. Do të të në tjera, shpifje pa fund. Por, Lubonja, nuk ka mere me fatës Lubonja. Nuk duat të duhet, nuk duat amrume, duke falu për zotin Lubonja, që nuk është të studio, dhe nuk është përbat debatet. Edhe i falen gjitha. Jo, vetëm të vujtet, po kontributit matë të shoqëri. Po të lutem, Lubonja është pasuri kompaset. Pasuria ju e një fështë të kapë. Jo, qëndruam gati 2 orë duke folur gjatë dhe debatuar fort, edhe me të njëjtën mënyrë pasioni që ka pasur amatëre tani pasi ndryshim, vetëm që tani nuk çohet nga Karigja për çështje të rëndësisë veçantë, duke ngaluar tek ato që ndikojnë jetën tuaj që na shikoni dhe ju doni të dini turizmin e bebes. Asnjë pyetje. Po ju i nxiti zotin Instagram ato Facebook, ajo është pjesë e përbukur. Asnjë pyetje për projektet e infrastrukturës. Ne rrotoj tregon, ne ti nxjerrim për ditë. To janë të rëndësishme, por çi duhet Nesë ke bashkëqeverisjen, vinë ata që kanë ndihmuar popullin, vinë ata që bëjnë ka shumë shtetit. 16.000 zgjidhje, 16.000. Po pra, shteti nuk punon, punojnë këta, pionerët e nverit, vinë atje, pa tjetër mos vjenë tërpë, zgjidhin halin, ti dhe atje thuj, ja, ta zgjidha halin, x, y, y, z, vinë atje, thonë falim derit, mbret që në zgjidha halin. Në website-in e presidentit Francës, ka një kuti për ankime. Po, po nuk zgjidha e. Po si zgjidhur, nuk i zgjidhur. Po kush i zgjidh? Nuk i zgjidh, pse ka kuptuar akoma se kush i zgjidh? I zgjidh administrata. Administrata po administrata që duhet bëj punën e vet. Si në Francë? Si në Francë? Ti janë kopës në Francës dhe ai çon dhe thotë zgjidheni. Po si në Francë, po. Nuk është rast unik. Është një ja pra po ta them unë prap, siç thoshit për gjyrat e Tiranës, siç thoshit për stadiumin, siç thoshit për shefin e vendit për këtë platformë bashkëqeverisjes. Është një inovacion. Po presidenti i Francës ka kajrat të dhënë. Janë zyrat. Ka presidenti kryeministja May ka kajrat të dhënë. Po. Ku kajrat të dhënë? E kishte PRTV. PRTV po Sarkozy po. Po patjetër, po jo u jeni mbrava ju. Po patjetër. Po, ne jemi mbrava, është inovacion ajo. Nuk është televizion, është inovacion, po se kuptoni. Po thjesht po bëjmë beqëre lidhje. S'ka si të ketë. Zoti Rama. Lutem, se dua ta mbyll. Dhe po të them, ajo është thjesht dhe vetëm transformimi rrënjësor në epokën digjitale i zyrave të marrëdhënieve me publikun. Çdo shtet, dëgjoj më dëgjoj, më lere, duke qenë se funksionimi, çdo shtet dhe shteti shqiptar, në çdo ministri, në çdo agjenci dhe në kryeministri, ka pasur për 30 vjet zyra e marrëdhënieve me qytetarët dhe me publikun. Po shumë kohë. Çfarë janë? 1 minutë. Kaq. Po 1 minutë, më 1 minutë, çfarë kaq? Ti ke thënë mënyrë qeverisje këtë? A do dëgjosh më? Ti ke djalë do dëgjosh, do mësosh, do kuptosh. Po dakor pra. Po le ta bëj. Çfarë janë? Ato janë, ka qënë, zyra që njëzit qojnë letra. Loj letrash. Po ta njësë për digitale. Ato djosh mordjallë. Loj letrash. Qa bënde zyra e kryeministrisë? I dem pa pa dem. Merte letrat edhe i qonte të ministrit për kacë. Dhe qytetarit i thoshte, unë ta qova atje. Me i fjallë, varja. Shkonin për ministri, nuk këtheshin për gjije. Qa është kjo tani? Kjo është kalimi në një sistem tjetër ku nuk humbet ti, sepse ti e çon ankesën si qytetar nga maja e malit dhe ankesa shkon në platformë, mbrapa platformës janë 30 veta, nuk janë pionerët që thotë, këy janë të gjithë të zgjedhur njëmi, marrin informacionin dhe avon ministrit përpara. Dhe janë ministrat që ndjekin të gjitha ankesat që administratë ka e përgjigje. Po këto zyra. Kjo është qeverisja. Ministri çfarë bën? Ku zyra? S'ka. Kjo është zyra. I kemi hequr. Janë zyrat. Janë hequr. Po mirë, po kjo. Janë hequr. S'ka. Edhe hipotekë s'ka, edhe në. Jo, ka për zyrat e marrëdhënieve. Po pra, po këtu janë ankesat janë për çdo sektor, nuk janë vetëm për ministrit. Flasim për çdo sektor. Por e ministri i përgjigjes i ndjek, po them. Domethënë, ministri i drejtësisë ndjek të gjitha ankesat. Patjetër pra. Dhe janë 16.000 zgjidhje. Që për ndryshë dhe ishin 16.000 qytetarë që s'do e kështë e fërshëllur njëri dhe ju thonin mbreti, ari jeni mbrava shumë. Pa tjetër. Ari jeni shumë mbrava, ashtë po ka s'kejnë darë shpifje nga fakti
do ndani qeverisje nga inovacioni, se kuptoni do të. Gjithë meraqet që kanë dhe vjen këtu Izbras. Ska lidhje shpife këtu, fare. Me ne ska shpife fare. Me kë ju? Me ne të tre këtu nuk ka. Kategoria më thënë se kanë personale. E pra po ska kategoria sot është këtu. Edhe ne themi politikanët, politikanët janë gjinë edhe ti voni, votë politikanët si në përkëm, shpife këtu. Ashtu shpife. Atëherë, shpife këtu. Ne s'po marrim përsi për ata mbrapa ne. Ne 0, 0 shpife, asnjë. Po shpife. E them prapa të. Po shpife. Ska pse shpife. Deputeti profesor. Atëherë, nuk kemi ku shkojmë gjëkundi, e mbyllim këtu. Vajti 2 orë gjysmë debati. Zoti Rama, faleminderit. Deputeti mirë. Edhe në Francë, edhe në Angli. Edhe ku duash ti? Jan bandit. Nuk ka asnjë bandit deputet në partinë. Aty kishte, aty ishin. Asnjë. Aty ishin. Asnjë. Si asnjë aty ishin. Asnjë, asnjë, asnjë. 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 Po patjetër, numër. Ai Leshës Noka. Kemi zhuruar njëra atë. Noka e Leshës. Çfarë do fillojmë nga e para tani? Mo çfarë ishte? Ai ishte dënuar. Po, ishte dënuar për pak. Mark Froku çfarë ishte? Ku të se njof? Si se njof? Po e ke pas antar grupit parlamentar të PS-s? E ke pas? Jo. Shpifje. Shpifje. E shpifje jotja. Shpifje jotja. E ke pasur. Shpifje. Ta kujtoj episodin. Shpifje. Nuk e ke pasur. Shpifje. Atëherë, zotri. Ka qënë, o zotri, lutem, e para punës jërë, lutem më tani. Ka qënë një deputet një partijet vogël. Që u bo pjesë e grupit parlamentar të Partisë Socialiste. Vinte në mbledhje tonat dhe e kam larguar. Por Josefina do pallin. Atëherë mos më thuaj që s'kam qenë. Mos më thuaj që s'kam qenë. Çfar, çfarë të po më thuash se po të marr veçëm. Ja po them prap. O zotri, pjesë antar i dënuar. Un jam me drejtën romake dhe kam marr fund kjo histori. Ju jeni barbar, jeni inkuizitor gjithë. Po më duk sikur Baptiste do të ngjela me drejtën romake. Inkuizitor. Po problemi në këtë vend. Atëherë Rakiplari, zoti Murati. Problemi në këtë vend. Zotela, faleminderit që problemi në këtë vend është opozita. Që bën bashkë këtë. Është opozita? Dhe me të. Qeveria është. Jeni ju? Rregull. Në kuptimin që ju jeni të besuarit e gjithë publikut, nuk jeni të besuarit e i pale. Po ju e keni tradhtuar publikun. E tradhtoni çdo ditë, sepse publiku do ta di. Po ju e keni tradhtuar votuesin tuaj? Atë do ta thon ata. Ju para se ta thon ata. Ju e dini që njerëzit e votuan në emër të shpresës, ishte shpresa e fundit. E dini? Po mirë me tuaj, i keni zgënjur apo i keni frymzuar ta njerëz, po i mbani? Me timen jo. Jo. Do ta thon ata. Në mandatin e tretë, në mandatin e tretë. Jo, unë s'do bëj reklama tani, unë do e mbyll. Do e mbyll tani se ku të shkojmë edhe edhe pse juve ju shijoj ky debat e kuptuam. Shijoj shumë, ju faleminderit. Nëse thash diçka të tepërt, ju kërkoj ndjes. Ja, edhe ta kem prej. Jo, ju kërkoj ndjes, mos e merrni personale, po si kategori jeni në koma. Ja, pra po ishte. Sigur më marr gjithë hajrën, gjithë koma, koma. Ne koma farmaceutike. Do të lërtë diçka. Mo po ne po dhe po ishim në koma. Lërtë diçka një koment, më lëroj. Vetëm mbyllë, vetëm mbyllë do ta mbyll. Jo, them do të shkojë në koma. Jo, i fjalë Jo, do të shkojmë në fund. Po tani s'ka kuptim. Le të them në vend. Respekto, respekto të ftuarin këtu. Ti je në shtëpi këtu. Le. Dakor, dakor. Ma lër mua fjalën e fundit. Po ju kërkohet ndjesë nëse ju preka, nëse ju preka si domthon personalisht pa dashje, nuk ka qenë ky qëllimi im, si kategori jeni në koma. Edhe un po them që në vendet ku kalojnë në autoritarizëm, lere ta themu gjithmonë problemi janë mediat, ore, ore, qof, ore, për mua ju roni 1000 vjet. Lere autoritarizëm, s'kam unë autoritarizëm fare. Këto janë ëndrat që shikoni ju. Roni 1000 vjet për mua, s'mëm fare. Unë ju mund me fjalë, nuk kam nevojë as ju bëj. Si konkuroj me ty në? Por për shpifjet, në përgjigje të gjithë. Nuk po konkuroj me ty në. Po ju s'keni. Ritakohemi të martën tjetër në dritare me Rudinën në një tjetër emision interesant. Faleminderit për audiencën e sotme dhe ndjes që nuk bëm dot gjitha pyetjet. Faleminderit.